Përshëndetje, mirë se vini në parashikimet e javës këtu në Zodiac Oracle, shenjë bukurie dashit. Të shohim se çfarë java ka rezervuar për ju. Gjithmonë mos harroni like, follow, share dhe të tjerat i dini apo jo. Kështu që okay, në rregull, fillon çik me me vështirësi java, le të themi. Atë jeni në një fazë që duhen marrë me të vërtet vendime të rëndësishme, po këtu tani duhet ta ndani pak mendjen të tipit. Pavarësisht se çfarë kërkoni ju apo si mendoni juve gjëra, këtu duhet të pozicionoheni konkretisht. Okej, do të thonë këtu pasiguria dënohet, dhe dënohet rëndë, ju kushton. Por sado që të jetë, jemi në një fazë që duhen marrë vendime të rëndësishme, mbase nuk janë vendime të lehta për tu marrë, por janë të paevitueshme. Do të thonë kështu ju gjen dita e hënë. Se ku ju prekin këto vendime, mund të jetë në jetën tuaj personale, sentimentale, mund të jetë në jetën tuaj, do të thonë të ketë lidhje me aspektin profesional, do të thonë mund t'ju bëhen dy oferta njëkohësisht ose mund të kuptoni se aty ku jeni aktualisht nuk jeni mirë dhe duhet të merrni me të vërtetë, duhet të pozicionoheni, duhet të pozicionoheni dhe duhet të sa thosh të kërkoni atë çka realisht është e drejta juaj. Gjithashtu, prandaj po them që është një moment i vështirë që duhet marr vendime sepse mos harroni edhe sikur të jesh në një fazë dhe kupton që si e mirë aty ku je. Është çike vështirë të pozicionohesh apo jo, prandaj po them janë vendime të vështira. Pse? Sepse është frika në mes. Okej, do ikë nga kjo punë, po do vetë ku. Okej, po e lë këtë person, po ç'a më pret më pas. E kështu me radhë. Po që sido që të jetë, domethënë përballeni me pasigurinë tuaj, vendime duhet i merrni dhe kjo nis që ditën e hënë. Jeni çik të dyzuar, domethënë. Përse i përket pastaj ditës së martë, këtu besojni universit. Domethënë si ta thuash, themi ndonjëherë që mjafton të jetësh hapin dhe pastaj çdo gjë duket se merr një farë drejtimi, atëre dhe rikuperimi. Kështu që me të vërtetë dita e hënë ju sjell në përpara përgjegjësive dhe sa thuash ju bën të merrni vendime të rëndësishme, por përse i përket ditës së martë e hënë ajo. Përse i përket ditës së martë tani, këtu duket se frymëzimi nuk ka për të munguar, domethënë pavarësisht do ndiheni çik në siklet ditën e hënë, ditën e martë do ndiheni shumë herë më mirë, që jeni pozicionuar, që keni marrë ato vendime që duhet të merrni, që nuk patët frikë, po e përballuat shumë mirë frikën tuaj dhe pasigurinë tuaj. Gjithashtu është e papritura, sepse këtu kemi atë prekjen e Uranit. Do të thonë këtu mund të vi papritur çfarëdo lloj gjëje. Zgjidhja që ju kërkuat me insistim dhe që ju kishte vënë çik në dilemë ditën e hënë, vjen pikërisht ditën e martë. Një person papritur mund të vi në jetën tuaj ditën e martë. Çfarëdo lloj frymëzimi ama, po çfarëdo lloj ideje që mund të lindë tek ju ditën e martë, kushtojnë me të vërtetë shumë shumë rëndësi, pse sepse duket që ju çon në të ardhmen. Është momenti ku fitoni veten tuaj përsëri, ëndrat tuaja, atë frymëzimin, gjithçka që ju duhej dhe kishit humbur, duket se rikuperohet ditën e martë, por ju vjen pas forco, ju vjen shumë bukur. Përse i përket ditës së mërkur tani, ditën e mërkur, këtu ju shikoj të pa, sa thuash, nuk keni dëshirë të bëni asnjë lloj kompromisi, do me thënë doruani territorin tuaj edhe ato që janë gjërat tuaja me insistim dhe mund t'je dhe exageruar kjo gjë, dhe shikoj si lidhen gjërat, do me thënë njës dita e hënë me vendime të rëndësishme që duhet të merrni, dita e martë ju bën të ndjeni qik më mirë, do me thënë shumë neutrale, dita e mërkur ju bën egocentrik. Do me thënë, tregoni atë çka realisht jeni ju si persona dhe e vërtet arë që nuk do lëshoni fare pe. Do me thënë, e shikoj që jeni të vendosur, të ruani atë çka janë tuajat, jeni të fiksuar pas gjërave që mendoni se janë tuajat dhe nuk duhet t'i toleroni, e kështu me radhë. Do me thënë, është një ditë absolute kjo dita e mërkur për ju, ku e shikoj që as pak nuk jeni në nuk jeni të prirur për të bërë lëshime apo për t'i dhënë hak të tjerëve apo jo, e kundërta komplet. E kundërta, një egocentrizëm i papar, me thënë të drejtën, por që është, sa thuash, momenti i fundit dhe ju thash, këtu çfarë do gjë që mbrohet mund të jetë në planin personal, do me thonë në qofë se dikush vjen dhe ju akuzon, apo mundohet t'ju uli, apo çfarë do gjë e tillë, në jetën personale, profesionale, dhe kudo, e shikoj që as pak nuk e toleroni më ato lloj, kjo më pëlqen, nuk është se më pëlqesh, me të vërtetë shumë gjë e bukur, vetëm kujdes mos ta arrin në ekstrem, sepse ajo është letër ekstremesh. Do të thënë, është moment ekstremi, le të themi. Por sa i përket ditës së enjte, ditën e enjte mundoni që të, sa thuaç, ta ktheni pak interesat janë të njëjta, nisi ditën e hënë, thash dhe përfundon, besoj java kështu do mbyllet, të paktën 5 ditët e punës së kësaj jave kështu do të jenë, domethënë gjithçka për të cilën bëhet fjalë brenda kësaj jave dhe ajo çka ka më tepër rëndësi për ju brenda kësaj jave është
të siguroni aspektin material të jetës tuaj, të ardhurat. Pra këtu bëhet fjalë për të ardhurat, do mos që jeni brenda një biznesi, ose që jeni në konflikt interesi me persona të tjerë brenda të njëjtit ambient pune, ose me prorët tuaj, pse jo, por edhe në një martesë ku personi tjetër mundohet të përfitoj nga ju, ta zëmë se jemi në proces divorci, një pjesë e juaja, dhe duhet të ndani ato që ka janë të mija, që ka janë të tuat, dhe dikush mundohet si dojshë të jetë të përfitoj më shumë nga që duhet, atëre jeni në atë fazë që me maturi, me këmë në tokë, me çfarë do gjë që ju duhet si armë për të luftuar, të mëse ja dilni, po që si do që tjetë për jashto juve që jeni duke mbrojtur interesa tuaj, dhe kalem nga anë tjetër që ju të gjithi kemi këto lloj problemesh, apo jo, le të themi, dhe mos harrojmë që si janë parashikime, si kurse kam thënë personale, atëre kemi dhe palën tjetër që një biznes për jetën shumë mirë, sidomos ju femrat mund të ndjeni shumë mirë, shumë të arrira në jetën tuaj profesionale dhe mund të ndjeni goxha mirë dhe nga ana materiale aktualisht, do më thonë duke që keni arritur të ishin diçka më njanë ose keni arritur të keni sukses në punën që bëni dhe kjo gjë ju ashton sigurin për sa i përket ardhmes. Do më thonë këtu e shikoni dhe vetë Jupiteri është në shenjën e demit, aktualisht është në shenjën e demit. Demi për ju normalisht banesa e dytë dhe po flasim për të ardhurat, do të thoni prek drejt për drejtë të ardhurat, po dhe në vlerat tuaja morale. Kështu që prandaj po ju them, një pjesë e juaja janë duke mbrojtur interesat e tyre ekonomiko-financiare, po dhe morale, dhe pjesa tjetër pastaj thjesht ndihet mirë me suksesin që po arrin dhe me, sa thua, me aspektin ekonomik të siguruar prej këtij në vazhdim. Shumë e bukur kjo dita ente. Përse i përket ditës së premte, ditën e premte, unë do thosha bëni kujdes, përse i përket marrëdhënieve tuaja, jeni akoma të paqëndrueshëm. Okej, do me thënë këtu, nuk më pëlqejnë personat që keni rreth e qartë, do me thënë, përse i përket motrave, vëllezërve që keni, përse i përket gjitonis, do me thënë, personat me të cilët ju lidh puna në një apart, do me thënë, në një hyrje, në një pallat, në një ambient të përbashkët, do me thënë, bëni kujdes me këta persona, nuk do të jetë i mirë komunikimi do të çaloj paksa, ose ndryshe janë këta dhe ndryshe sillen. Do me thënë, me motra, vëllezër, gjitoni që i keni, fare fise, më të thash, bëni kujdes këtu, e para, dhe dyta, përse i përket marrëdhënieve tuaja, në çift, si ato që nuk janë konsoliduar tashmë akoma, po dhe ato që sapo kanë nisur, do të thosha bëni kujdes, personat që janë në jetën tuaj nuk janë ata që ju mendoni. Dhe po, një lidhje që kanë nisur tani do shumë punë dhe do shumë kohë për të parë se ku po çon. Dhe nëse ju bëhet një propozim kontrate apo bashkëpunimi, unë do thosha shikojeni me shumë kujdes sepse ka shumë mundësi të jetë të ketë atë pjesën e mashtrimit brenda vetes së vet. Shumë premtime, po asgjë konkrete. Por sa i përket ditës së premte, e shtuna tani tu nuk e di se çfarë lajme shmeni, por nuk kanë për të qenë më të mirat e mundshme. Pra lajmet që meni nuk janë pozitive, ju bëjnë çik të mendoheni ose të, sa thua, të ristrukturojnë, të kërkojnë të gjeni strategji të tjera për t'ia dalë, domethënë ka diçka që nuk është e mirë përsa i përket lajmeve që meni ditën e shtun, do ndjeni si të cënuar për atyre gjërave që do të dëgjoni, mund të jetë fasheme, mund të jenë ndoshta dhe lajme që nuk janë të mira përsa i përket interesit tuaj, për të arritur një farë rezultati që ju kërkoni, me sa duket blokoheni në këtë gjë, kështu që mbani mend ato që të dëgjoni ditën e shtun, nuk janë ato që ju prisnit të dëgjonit, dhe si do që djeta ma ndo i thosha, mos i meni shumë për bazë, shumë shpejt do kaloj, okej, okay, efekti këtyre fjalëve, mos i meni shumë për bazë, do me thënë, lërini ashtu si të vjen, ashtu edhe të largohen. Qetësisht, ditën e shtunë, mos bëni gjëra shumë të rëndësishme, dhe përse i përket ditës së dielli, ja ku jeni, do me thënë, apo jo, vetë shenjë zjarri jeni ju, për ju po flasim, këtu ja ku jeni, pra fitoria është e juaj, nuk mund të them që akoma është arritur 100%, por këtu sido që të jetë, duke qenë se do kaloni këtë javën kaq ristrukturuese, le të themi, të jetës tuaj dhe mos harroni që pjesa më e madhe prej jush, këto që po i përjetoni tani, do i shikoni se çfarë rezultati final do të kenë aty nga fundi i muajit, mos harroni që kemi anë të plot në fund të muajit. Dhe çfarë të thosha, do thosha që po, akoma ky nuk mund të quhet një sukses i arritur 100%, por që sidoqoftë të jetë jemi në prag të një fillimi të ri shumë të rëndësishëm dhe shumë premtues. Këtë gjë kuptoni ditën e djel, pra mbyllet cikli i kësaj jave me mundësi për arritje të mëdha. Përshëndetje shenjë demit, mirë se vini në parashikimet e përjavshme, këtu në Zodiac Oracle. Mos harroni like, follow, share dhe mos harroni që parashikimet nuk janë as pak personale. Okej, okay, kështu që fillojmë.
veçat të fillojmë me ndjesinë e humbjes. Nuk e di pse pjesa më e madhe prej jush ndjen se kanë humbur ekonomikisht dhe financiarisht më tepër. Do të thënë ajo që kanë ndjeni më tepër ditën e hënë si tipar kryesor dhe thelbësor është humbje ekonomiko-financiare. Do të thënë nuk ndiheni mirë ekonomiko-financiarisht e para dhe e dyta po dhe në jetën tuaj personale vjen re humbje të caktuara. Dhe për këtë gjë jeni goxha të domethënë të zëngusht, ndiheni keq, pasiguria është e madhe dhe ju e dini shumë mirë që nëse aspekti financiar nuk është ashtu siç duhet, atëherë shumë gjëra ose të gjitha gjërat e tjera nuk kanë rëndësi për ju. Domethënë, nëse ju humbisni ekonominë, atë sigurinë ekonomiko-financiare, të tjera pastaj janë çik me pikpyetje të gjitha. Sidoqoftë jetë, është edhe dita ku bëni pishmën për statuash për mundësi që u keni dhënë personave të caktuar, edhe për mënyrën se si jeni pozicionuar përsëri me persona të caktuar, kuptoni që nuk ka më kthim pas, e kuptoni që çau bë u bë, nuk mund të kthehet më. Është momenti ku e shikoni realitetin ashtu sikurse realisht është. Dhe po, është momenti që duhet ta pranosh që ke humbur dhe thjesht të vazhdosh përpara. Do të thënë këto gjëra i keni më së të qarta ditën e hënë. Unë do të thosha lëreni çka ka ikur, ka ikur, shikoni tani se çfarë vjen më përpara. Okej, do të thënë doni apo s'doni ju të vazhdoni përpara, ju pëlqen apo s'ju pëlqen kjo gjë, jeni të detyruar që çfarë do të gjë ndodhi ta lini pas krave dhe thjesht të vazhdoni të shikoni se çfarë do të bëni prej andaj në vazhdim. Kjo është dita e hënë për ju, domethënë. Përse i përket ditës së Mart, këtu tani pjesa më e madhe prej jush duket që akoma nuk e kanë të qartë se çfarë duan nga jeta e tyre, çfarë duan nga armia e tyre. Tani shumë prej jush mund të kenë qenë një udhëtim dhe jeni kthyer prej këtij udhëtimi dhe po përballeni me përsëri me përditshmërinë tuaj. Nuk e pëlqen ajo përditshmëri që po gjeni, do doni që gjërat ishin ndryshe. Plus ju thashë mungon çik vizioni, i doni gjëra ndryshe nga njëra, por nuk dini se si i doni, mungon ajo larg pamësia apo vizioni nga ana tjetër. Dhe po edhe ditën e martë ju shikoj goxha të çorientuar realisht për sa i përket jetës tuaj. Pra ju thashë dhe njëri të ndarë në dy kampe, në dy aspekte. Nga njëra anë riktheheni nga një mund të jetë udhëtim vërtet ose mund të jetë një udhëtim mendor, ton mental, i tipit shkoj, mundohem të gjej mënyra të ndryshme se si të rikuperoj apo të krijoj ndryshe realitetin tim. Mund të jetë një kthim nga sa thua mendimet e së kaluarës, në fund si isha dhe si jam dhe çfarë dua të bëjmë, por që te kjo çfarë dua të bëjmë dhe çfarë dua të kem këtu që ndron i gjithë problemit. Domethënë nuk e keni të ndarë në mendjen tuaj se çfarë realisht doni të bëni. Shikoj se vihet re një farë për ju, për shembull mund të jetë ju thash ose ktheheni nga një udhëtim dhe sa thua nuk jeni dhe aq të kënaqur me çfarë gjeni këtej kur ktheheni, ose pastaj i bie që edhe shumë prej jush mund të jenë në kërkim të një banese të re ose të një shpërngulje në vijat të përgjithshme. Prandaj po them nuk e keni ndarë akoma mendjen se çfarë doni të bëni me të ardhmen tuaj. Ju mungon vizioni dhe larpamësia për sa i përket të ardhmes tuaj. Për sa i përket ditës së Mërkur, bëni kujdes se çfarë zgjidhni ose çfarë zgjedhjesh bëni dhe në aspektin profesional dhe në aspektin personal, shumë mundësi do ju ofrohen, ama mundoni të kuptoni ose mundoni të dalloni se cila është ajo e cila ju ju vlen dhe çfarë është ajo e cila normalisht mund të duket shumë e bukur, por që nuk premton asnjë gjë. Do të thënë mundësitë janë të gjitha aty, varet se çfarë do të zgjidhni ju, është ideja. Këtu kjo mund të ketë të bëjë edhe me dëshirat tuaja, mund të ketë të bëjë edhe sa thua me atë çka ju prisni realisht që do vinë jetën tuaj, por që do thosha bëni kujdes sepse ju paraqitet një person, nuk është e thënë se zgjidhni personin jetës tuaj, ju jepet një mundësi punësimi ose 2-3 mundësi punësimi, zgjidhni atë që është më mirë për ju. Do të thënë jeni në një fazë që me të vërtetë duhet të bëni, duhet të merrni vendime në varësi të ëndrave që keni, as i bëhet fjalë se cili varet se ku i ka, në çfarë momenti ndodhet, por që mundoni të bëni zgjedhjen e duhur. Pse? Sepse mund të ngatroni ëndrën me realitetin dhe pastaj të bëni gjëra çorp ditën e mërkurë. Ëndra ngatrohet çik me realitetin dhe kujdes. Kujdes që do të duhet të merrni vendime të rëndësishme. Tani për sa i përket ditës së Enjte, këtu e shikoj që shumë në ankth jeni, do me thënë sa thua gjithçka që ekziston në jetën tuaj është burim ankthi për ju. Pse? Sepse nuk po gjeni një farë pozicionimi si kurse ju thash, do me thënë e shikoj që e doni ta keni një zgjidhje, e doni ta keni jetën tuaj ndryshe, por jeni të zënë peng në frikën tuaj, në pasigurin tuaj, okej? Shumë prej jush jeni totalisht të palumtur,
në jetën personale. Mund të mos jeni në pozicionin e duhur, një marrëdhënie nuk po ecë siç duhet, por që të gjitha këto janë burim i frikës dhe i pasigurisë tuaj, sidoqë që tjetër do thosha qetësoni pak. Do të thonë ju duhen pushime ose ju duhet një moment tërheqjeje nga përditshmëria, nga problemet, nga çfarëdo gjë që ju shkakton këtë lloj ankthesh, duhet të përballeni, duhet të shikoni këtë gjë sy më sy. Do të thonë mos keni frikë të bëni pyetjen çfarë nuk shkon dhe si mund ta ndryshoj apo ky është burimi i problemit tim. Qoftë një person, një situatë, çfarëdo gjë qoftë, duhet të dini përpara të përballeni me të. Do të thonë thjesht të qani hallin tuaj të zi, duhet të them, nuk ju ndihmon. Ditën e enjte e shikoni këtë gjë. Po që po jeni në momentin e dorëzimit, me sa po shikoj të armëve, ditën e enjte. Ditën e premte pastaj i shikoni gjërat me, do të thonë i bëni gjërat, ju mungon forca njerë, ju mungon vendosmëria, ju mungon disiplina. Dhe prandaj dhe gjithë këto situata për të cilat po ju flas, domethënë që nga momenti i parë që ju thash, jeni më tepër tek e kaluara sesa jeni tek e tashmja dhe pastaj lëre më të projektoni, të ardhmen, do të kuptoni që deri më tani keni vuajtur dhe jeni atashuar me persona, i keni vuajtur sepse jeni atashuar, jeni lidhur me persona që ju kanë bërë të vuani, ju kanë bërë të mbisni veten, ju kanë treguar ose ju kanë bërë të ndjeni të pafuqishëm, të pamoralshëm ka momentet caktuara, ose sa thua në mos të pamoralshëm i bie pastaj pa forcë karakteri. Kështu që luftojeni këtë gjë, nuk mund t'ju ndihmoj askush t'i ngrini vlerat tuaja përveç të vetes tuaj. Do me thonë, duhet pak të bëjnë një egocentrike dhe ju. Duhet të shikoni pak interesin tuaj dhe keni arruar se si është kjo gjë. Pra zgjidhja është pikërisht këtu. Kjo ishte zgjidhja ti ankthit që ju thash. Do thonë, po nuk u pozicionuat, po nuk i dhatë vlerat e dhura vetes tuaj, mos prisni që dikush tjetër ta bëjë këtë gjë, për më tepër akoma do vazhdojnë njerëzit që e vënë poshtë dhe të mundojnë të përfitojnë nga ju. 1 2 3 4 5 dhe për sa i përket ditës së shtunë, që të themi tani për ditën e shtunë, këtu tani përse i përket çështjeve praktike të jetës tuaj, dhe më të lajmet janë pozitive, dhe janë pozitive përse i përket më të përthash, një çështje praktike, favorizohen investimet, favorizohen çfarë do gjë që ka lidhje me të ardhurat, me punën, me prakticitetin e jetës tuaj, më të shisni, më të blini diçka, e kështu me radhë, dhe më thënë, por që dita e shtunë një ofron goxha mundësi të cilat duhen shfrytëzuar më tepër përse i përket ekonomisë, financave dhe çfarëdo gjë që u lidh me prakticitetin e jetës tuaj, me pak fjalë. Është një ditë që mund të vendosni një objektiva të reja përse i përket të ardhmes dita e shtunë, se duke se jeni më të qetë pushimi, mbase ju ndihmon çik më tepër kjo. Dhe përse i përket ditës së diel, edhe një herë ai të kthehemi tek e kaluara, edhe një herë, domethënë ato e shikoni hëna në peshk. Hëna në peshk janë përjetimet e forta, po shumë të forta. Hëna është edhe fëmijëria, kështu që ju çon kjo ditë shumë pas në kohë, që të fëmijëria juaj ose ju që keni përjetuar situata shumë të vështira në një moshë të hershme, duket se do i rikujtoni edhe një herë, domethënë çfarë do lloj gjëje që është e frikshme, e errët, që ju thash është burim ankthi për ju që ju afash e keni brenda javës, e shikoj që del edhe më shumë në sipërfaqe, intensifikohet ditën e diel. Domethënë, kjo javë duhet përdorur, me sa po shikoj unë, thjesht të shkëputeni nga këto mendime tuaj të këqija. Domethënë, pjesa më e madhe për ju që po vuani në jetën tuaj personale, po vuani sepse kshu ka nisur që në fëmirin tuaj situata, përmes prindërve tuaj, nuk e di, që në shkollë, që në shoqëri që keni pasur të hershme, çfarëdo lloj gjëje qoftë, mundoni ta gjeni burimin, ta luftoni që të mund të keni pastaj rezultatin e dur. Pra kjo javë është javë retrospeksioni, është javë që duhet të reflektoni mbi frikën tuaj dhe pasigurinë tuaj, të kuptoni se ku e ka burimin real, dhe unë me ka shumë fëmijëri burimin real, ato vuajtjet tuaja aty janë më tepër, sidoqë të jetë, duhet të kuptoni se nga një ran jemi në këtë fazë ku kuptojmë se nga e kanë burimin frika dhe pasiguria jonë, dhe nga ana tjetër është edhe ai momenti ku e kuptojmë se edhe një herë si një herë ato çka kishim si pritshmëri dhe çfarë do të gjej që kërkojmë të realizonim përsëri ngecin. Dhe përsëri do të shkoni atje ku unë thash. Domethënë diku më herët e kanë burimin gjitha këto gjëra që po ju them. Përshëndetje, përshëndetje, shenjë e binjakëve, mirë se vini në parashikimin e javës këtu në Zodiac Oracle, mos harroni like, follow, share dhe mos harroni që janë parashikime totalisht të përgjithshme dhe as pak personale. Okej, dita e hënë, këtu ju duhet kohë me veten tuaj, do me thënë e shikoj që keni nevojë të kuptoni se kush jeni ju pikë së pari, as pak social nuk ju shoh, ju jeni një shenjë goxha sociale,
me kogja shoqërike zjeruar dhe keni të pamundur të qëndroni qoftë edhe një ditë pa komunikuar, por me të tjerë dua të them. Por që doni ju që kjo dita e hënë ju gjen totalisht apatik, të tipit nuk dua të dal, nuk dua të flas me njerëj, kam nevojë të vendos në një vi mendimet e mia se çfarë do bëhet me mua prej këtej në vazhdim. Është momenti ku një pjesë e mirë prej jush mund të jenë drejt një rrugëtimi të ri, për shembull, po flas për ju që jeni studentë aktualisht ose do të hyni në këtë lloj faze. Kuptoni se çfarë doni të bëni me të ardhmen tuaj, ju që nuk jeni studenta, por sërish shikoj që një farë mundësie për një kurs, një trajnim, një çfarë do gjë qoftë, një diplomë, një grad të caktuar, do kërkoni t'ja ofroni për sëri vetes, do me thënë është ai momenti ku kërkoni të zhvilloheni edhe më tepër, do të shkëputeni nga shoqëria, ose nga, sa thua, nga jeta sociale aktive shumë, pse për të bërë një farë reflektimi për ato çka realisht kërkoni të realizoni apo si doni ta shikoni veten tuaj prej këtej në vazhdim. Për sa i përket marrëdhënieve në çift, ju shikoj goxhat të tërhequr, domethënë duket që janë ftohur marrëdhëniet tuaja dhe e vështirë të kemi përsëri domethënë një pajtim apo riqasje apo një afrimitet, siç ka qenë më përpara. Kështu që është ditë tërheqjeje më tepër, dita e ënë, për të parë se ku jeni, çfarë duhet të realizoni akoma, çfarë keni lënë pa realizuar, një udhëtim që ja keni lënë vetes pa, s'të thuash, pa e bërë dhe kërkoni që ta bëni, dhe është udhëtim i largët, kjo gjë. Nëse sido që të jetë më tepër, keni nevojë të gjeni veten tuaj dhe çfarë akoma keni lënë pa realizuar. Pra mendoni ato çka duhen realizuar dhe keni lënë pas dore. Për sa i përket ditës së martë, që të themi tani këtu mundohuni si ta thuash, këtu e shikoj që çfarë do gjë që kërkoni është e vërteta në jetën tuaj, okay? Në rregull po. Por kujdese si i thoni, shikoj ju jeni një ndër ato shenja që nuk ju marrni shumë seriozisht, me thënë të drejtën. Që është e vërtetë, ju marrni çik si shenjë të lehtë. Por që e vërtetë është ju kur flisni, njëherë flisni, që është e vërtetë, dhe kur flisni domethënë të arrini të ta vendosni të jetën vërtet jo vetëm me këmbë në tokë, por i sheshoni të gjitha. Atëherë çështja këtu është për çështje etike, morale, dhe çfarë do të gjë tjetër që mendoni se jeni prekur, jeni, domethënë nuk e di, jeni ndjerë të cënuar e me radhë me radhë, do kërkoni të thoni gjërat ashtu sikur se realisht janë, pra është momenti i së vërtetës. Dhe më bukur është se kjo situatë krijohet totalisht papritur. Domethënë për ju, e shikoj që ta e martë është e gjitha rreth. Gjërat janë kështu siç janë, le ti vendosim pikat mbi i, nëse të pëlqen mirë, nëse të pëlqen jo. Por mund ta bëni këtë në formë të ekzagjeruar dhe në vend që të arrini rezultatin e shumë pritur, të arrini rezultate të tjera pastaj. Kështu që do thosha përdorni logjikën mbi të gjitha, mos të flasi gjua para mendjes, okay? Edhe pse mund të keni të drejtë, mund të mos e gjeni të drejtën tuaj, kështu që me kujdes. Po e kuptoj që keni shumë nevojë që disa pikat i vendosni mbi, sepse ka ardhur momenti. Nuk është se do kërkoni ju këtë situatë, por do ju vi, zgatuar situata në dorë, ama me kujdes se si do e trajtoni. Do me thënë dita e martë është pikërish për të sqaruar çështjet të caktuara pa fjalë. Përse i përket pastaj ditës së mërkur, ditën e mërkur tani, ditën e mërkur jeni çik pesimistik, le të themi, okay? Do me thënë, ju mungon ajo qartësia mendore. Prandaj është mirë që çfarë do bisede të rëndësishme që keni për ta bërë, për të zgjidhur një çështje apo për të përballur me një person apo çfarë do gjë që ofta bëni të martën, sepse dita e mërkurë është komplet e kundërta ditës së martë. Këtu truri nuk funksionon siç duhet, këtu çdo fjalë që thoni duket sikur keq kuptohet, ndaj edhe më mirë mos flisni fare ditën e mërkur, mundon të qëndroni larg situatave që janë çik ekstreme ose që ka debate ose lindin debate. E shikoni që ka aron baruti, qëndroni larg, okay? Dita e mërkur nuk është dita juaj, dhe si ta thuash është një ditë që më tepër do të ndjeni të humbur, të përhumbur ose në disfat sesa në fitore, le të them. Mos u përfshini me situata që e dini që do ju nxjerrin humbës dhe jo fitues. Entja tani, dita ente, shumë prej jush do kuptoni se mezi po e shtyni në një familje që keni krijuar. Do me thënë çështja këtu që nuk keni të lumtur në jetën tuaj familjare ose në jetën tuaj në via të përgjithshme. Ka diçka që nuk shkon, nuk jeni të realizuar si çdoni, mbase çdo gjë është okay, ë, do të thënë nga personat e tjerë, por ju nuk jeni mjaftueshëm të lumtur dhe ju nuk e ndjeni dot atë lumturisë sado që po mundoheni. Dhe këtu po më duket se po e merrni edhe veten tuaj më qaf, por edhe të tjerët. Mund të jetë ama edhe një problem praktik që ka lindur në familjen tuaj dhe që duhet zgjidhur me sezvon, por që ju nuk ndjeni në lartësinë e duhur për ta zgjidhur këtë gjë. Domethënë të përndjeni të mposhtur sesa të fuqizuar, të fuqishëm për të zgjidhur këtë lloj problemesh edhe situatash. Pra mund të dalin probleme me familjen tuaj ditën e
Einte ose mund të kuptoni se sa do që po mundoheni, nuk po mund të jeni të lumtur në atë jetën tuaj familjare, ose mund të shikoni edhe se shumë plane dhe ide që kishit mund të mos shkojnë atje ku ju doni, dhe në që ose prisit një bashkim familjar, ose një bashkim, ose një bashkim në vjetë të përgjithme, kjo gjithë duket se nuk ndo. Pra është ajo letra e zhgënjimit, le të themi, mos arritje së realizimit në përgjithsi. Përsa i përket ditës premte, tani këtu çfarë themi, këtu ndjeni të humbur, po këtu ndjeni të mposhtur, jo të humbur. Këtu ndjeni totalisht të mposhtur në lojën tuaj. Do të thonë këtu jeni me të vërtet të rënë shumë gjunga morali, do të thonë këtu jeni totalisht të pafuqishëm për të bërë çfarë do lloj ndryshimi në jetën tuaj. Po mundoheni ose jeni munduar me forcë shumë të madhe që t'i bërin gjërat të realizohen ose të vinë sipas mënyrës tuaj në një çështje pune, në një marrëdhënie në cilë, por që nuk u arrit dhe për më tepër e kuptuat që edhe më shumë humbët në vend që të fitoni. Do të thotë këtu e keni prekur fundin, le të themi, dhe po jeni duke luftuar me mullin të erës. Do të thonë asgjë nuk arrihet, asgjë nuk realizohet ashtu sikur se ju e doni. Përkundrazi, e ndjeni shumë të theksuar atë shijen e humbjes. Prej këtej e në vazhdim, më thënë, jemi në ditën e premte, keni këtë gjë shumë të qartë. Duhet të kuptoni se në lidhje me një person tjetër, keni dhënë gjithçka që kishit për të dhënë, personi tjetër na rezulton se ju ka mashtruar, ju ka gënjur, ju ka nuk e se çfarë ju ka bërë, mbase dhe ka përfituar shumë ekonomikisht prej jush, por duhet ta pranoni këtë gjë, domethënë largohuni, kaq ishte, nuk ka çfarë të ndodhi më shumë se kaq dhe nuk keni pse të mbisni më shumë kohë, nga sa keni humbur me situata të tilla. Qëndroni larg përplasjeve fizike dhe lektike, do thosha ditën e premte. Ditën e shtunë tani këtu kemi rikuperim, do me thënë këtu duke që e mbyll një ato situatë, e kuptoni se kush nuk ju shërbeu, se nuk ju shërbeu, i thatë ato që a kishit për të thënë, herë u vlerësua, të statua shërë, me nduat si vendos ato pikat mbi, herë e kuptua që kotë folët se asgjë nuk u morvesh nga ato që thatë, si do që tjetë e kuptoni që këtu i vini ka pak dhe vazhdoni drejtë së ardhmes me fillimet të reja, me mundësi të reja, me një person të ri që mund të lejoni të hynë jetën tuaj, po që nuk keni më kohë për të humbur, dhe këtë gjë kuptoni ditën e shtunë. Përse e përket ditës së diel pastaj, ditën e diel akoma nuk mund të them që 100% e keni marrë veten dhe se jeni gati për ta mirëpritur atë fillim të ri për të cilin ju fola ditën e shtunë, fund jashtë është një ide në mendjen tuaj, ju duhet shumë kohë akoma që të rikuperoni, të forcoheni dhe ta gjeni veten ashtu sikurse duhet. Do të thënë, po, e keni të qartë që nuk mund të vazhdoni me situata që nuk ju shërbejnë dhe nuk ju vlejnë, apo persona të tillë, po e keni të qartë që duhet të vazhdoni përpara dhe mezi po e prisni këtë fillim të ri ditën e shtunë, por do kuptoni edhe se ju duhet shumë punë akoma me veten në mënyrë që të arritë të keni ato rezultatet e duhura. Okej, kështu që kuptoni. Përshëndetje, përshëndetje, shenjë gafores, mirë se vini në parashikimet e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Mos harroni like, follow, share, dhe mos harroni që parashikimet janë totalisht të përgjithshme dhe aspekt personale. Atëherë, përse i përket ditës së Përse i përket ditës së hënë, hapni sy, do me thënë, hapni sy, çfarë do të thotë? Do të thotë që shikoni gjëtë ashtu sikurse realisht janë, dhe jo ashtu sikurse të tjerë tua kanë servirur prej këtej në vazhdim, dhe tu po flasim për troditje idesh, besimesh, vlerash, e mera, do me thënë këtu është momenti i zgjimit dhe nuk kam këthim pas. Do me thënë shtë e momenti ku të apen, sy të shikoni realitetin si është, me gjithçka që ka brenda ti realiteti, dhe ju pëlqen apo jo, kjo është tjetër histori, por që e vërteta është që nuk ka më kthim pas. Do të thënë, nëse jeni në një marrëdhënie që nuk funksionon, nëse tani e shikoni tradhtin që tjetri ju ka bërë, nëse dalin në sipërfaqe çështje tradhtie apo çështje abuzimi, okay? Abuzimi me çfarë? Me dashamirësinë tuaj për shembull, me faktin që keni qenë gjithmonë aty për të tjerë, po të tjerët nuk kanë qenë aty për ju, nëse se do ishte këtë gjë e kuptoni të gjitha ditën e hënë dhe më bukur është çdo gjë për të cilave ju them po hapen sytë tuaj, po kuptoni se ku jeni, po ndryshoni botë kuptimin tuaj totalisht në lidhje me personat situata, gjitha këto ju vinë me fakte. Pra do të jeni përballë fakteve. Dhe çfarë vjet re tjetër, tu tani ndryshon. Moneda ka dy anë, le të themi, dhe ju jeni në anën tjetër. Çdo të thotë, këtu prej këtej në vazhdim jeni ju që keni situatën në dorë, dhe çdo që do bëhet ashtu sikurse ju e doni, sepse jeni ju ata që vendosni rregullat e lojës prej këtej në vazhdim. Dhe këtu bëhet fjalë edhe për pushtetin në vija të përgjithshme dhe brenda një martese, një marrëdhënie ose një ambienti pune, por edhe përse i përket shtetit në vija të përgjithshme, autoriteti nuk është më
diçka që ju kufizon. Domethënë e shikoj që shumë prej jush do të jeni edhe kundër autoritetit të një personi ose të edhe të shtetit, pse jo. Nuk do të pëlqejnë domethënë rregullat shoqërore ose normat shoqërore, do kuptoni se më tepër janë gjëra që kushtozojnë se sa ju vlen përse i përket vazhdimit. Por që nëse qëndrojmë në plan praktik, do themi ka diçka që nuk shkon me martesën tuaj ose me ambientin ku punoni dhe këtu do bëhet sqarim edhe ato sa thua ndryshimet më të mëdha por që ju favorizojnë. Ju favorizojnë goxha. Përse i përket tani ditës së martë. Ditën e martë tani e shikoj që po, ja pra, është vazhdimi ditës së hënë. Do me thënë, jeni aty për të mbrojtur interesa tuaja, çfarë do të gjesh mendoni se është e drejta juaj, jeni të vendosur që të vendosni veten tuaj në pa tash. Dita e martë, ta presim shkurt, është ka të bëj vetëm me interesat tuaja, me atë çka ju mendoni se është e juaja dhe nuk duhet ta sakrifikoni më për askënd dhe për asgjë, më prej këtë herë në vazhdim. Jeni shumë të vendosur që ta bëni çdo gjë të funksionojë në jetën tuaj, larg besimeve ju tash edhe kërkesave të tjerëve që më tepër ju kanë ndaluar dhe i keni ju kanë ndaluar deri tani. Jeni të gatshëm të bëni gjë të funksionojë sipas mënyrës tuaj dhe doja dilni. Kjo është më e rëndësishmja. Që do ja dini, me të vërtetë dini që ju pret një rrugë gjatë, pse ju thash që nuk do dali problem në po, më thënë varet si ju vim puna në familjen tuaj, në martesën tuaj, që ose nuk është si shduhet, dale zotri se kam interesat e mia, mund të shkoni dhe në një ndarje, mos ju bëj çudi, ose në një bashkëpunim në ambientin e punës, mund të shkoni në gjyq me prorin tuaj, ose në, me, nuk e di, varet se kush ka rënë në më qafë. Si do që tjetë, e shikoj që jeni të vendosur të punoni ose të luftoni për interesa tuaj dhe nuk kanë ndjen fare për të tjerët më, apo çka ata mendojnë dhe besojnë se është më e mira për ju. Dhe përsa i përket ditës së mërkurë, do me thënë varësia të gjërave që kërkoni të arrini gjatë ditës së hënë edhe gjatë ditës së martë, duket se rezultatin e merrni ditën e mërkurë. Do me thënë dazëm se një pjesë e juaja është pa punë dhe po kërkon me insistim të punësoj diku, edhe me insistim po e them sepse mendoni se është diçka që ju takon, pavarësisht se po ju bëhet një farë padrejtësie, kjo gjë arrihet. Por që në vija të përgjithshme mbani mend se për çfarë ndodhi gjë që kërkoni të zgjidhni në jetën tuaj personale, profesionale, ekonomiko-financiare, kjo ju vin si ndihmë e papritur, do të thonë është një ditë e bukur, dita e mërkur për ju për të arritur zgjidhjen e problemeve të caktuara praktike të jetës tuaj. Okej, okay? Domethënë këtu çdo gjë është në favorin tuaj pra, dita e mërkurë. Dhe për çështje praktike, pune, personale, por edhe për çfarëdo gjë që ka lidhje me zyra, me shtetin, me autoritetin, domethënë zgjidhet pikërisht ditën e mërkurë. Nëse keni dëshirë për të investuar diku, përsëri do e bëni ditën e mërkurë këtë gjë. Aty favorizoni më tepër ose aty gjenden personat e duhur që mund t'ju ndihmojnë të bëni këtë lloj investimi. Okej, domethënë premton situata, premton dhe personi dhe ja vlen. Tani përse për këtë ditë së enjte këtu jemi po ecim përpara dhe nuk kemi të ndalur, domethënë për gjithë ato gjëra që do luftoni. Si u thash, ashtu nis dita e hënë, domethënë gjithë java është luftoj për interesat e mia, zbardh situatat se si janë, domethënë nëse dikush ju ka rënë në qafë, duket se do e paguaj këtë gjë, domethënë do arrini ta vendosni në vendin e vet dhe po, deri nga mezi i javës jeni duke luftuar dhe aty vijnë edhe zgjidhjet pastaj. Dhe zgjidhjet vijnë, sa thua, nga dashamirësia e personave të tjerë ose nga momenti që është favorizues për ju dhe ashtu vazhdojnë ditën e enjte. Dita e enjte vjen me avantazhe përsëri për ju, vijnë me fitore, pra jeni keni fituar ju. Dhe kjo gjë vendoset pikërisht ditën e enjte. Në çfarë ndodhi situata që ishte vendosur ditën e hënë apo dhe para ditës së hënë, duket se rezultati vjen ditën e enjte dhe është në të mirën tuaj. Do me thënë këtu, meritat janë tuaja dhe janë të pak kundërshtueshme. Dhe përse e përket ditës së premte, tani këtu nuk ja blen më të mereni me situata apo personat të së kaluarës, qoftë në jetën tuaj personale apo profesionale. Do me thënë nga momenti që arrim të mbyllni një çështje të saktuar që ka lidhje me të kaluarën, mos ju ktheni më. Okej, pse? Sepse është ai momenti ku themi okej, mu dha mua e drejta, po se që më mbeti dhe një gjë, lëreni atë një gjë. Ajo një gjë ju këthem përsëri pas dhe po në të indat gabime. Këtu jeni në moment që thjesht duhet të vazhdoni për para edhe kaq dhe mos të zjasni më shumë se kaq. Do me thënë, nëse i këtheni përsëri edhe njerë situatave që mbyllët, të humburi dini ju. Por nëse vazhdoni për para, atëre çdo gjë, quhet fitore plot edhe fa i mbetet atë që ka, edhe ju vazhdoni thjesht për para me rrugën tuaj. Mundoni thjesht të fokusoni tek e ardhmja juaj edhe kaq. Lërini ato çaikët që kaluan apo kush ura më qartë, drejtën tuaj do e merrni, kështu që mos u angazhoni më me persona situata të caktuara.
plus përdorin ja to që a ndodhën për t'i vënë gishtin kokës dhe për t'i mos t'i përsëritur më 1, 2, 3, 4, 5, ok dhe vemi tek e shtuna ja pra, është e njëta gjë, do me thënë deshët apo deshët ju, do me thënë nëse le të themi ky është një fillim i ri si kurse ju tash ju do të shikoni drejt të ardhmes ditën e premte ditën e shtunë mund të ndjeni se me detyrim u detyrua ftecin drejt këtij fillimi të ri po ku t'intereson fundja sigurisht që ka për të qënë një periud e vështirë, jo e letë një jetën tuaj, sepse po flasim për një periud tranzicioni që ju thash varet se ku ju kap, o në familje, o në një ambient pune, o varet se ku do të jetë, ajo padrejtësi që ju është bërë, do e kuptoni, do e zbuloni dhe pastaj ecni drejt rrugëtimeve të reja, dashje pa dashje, sepse kjo është dashje pa dashje, por që ja vlen. Do me thënë rëndësi ka që të kuptoni se nuk humbi gjithçka, të merrni ato çka ju mbetë dhe të thjesht të vazhdoni përpara. Okej, okay, domethënë sido që të jetë keni për t'ia dalë. Keni për t'ia dalë dhe keni për t'ia dalë shumë mirë. Nuk ka rëndësi se u detyruat apo e bët këtë zgjedhje vet me vedje të plot. Rëndësi ka që thjesht të keni atë vendosmërinë e dur, pjekurinë e dur, maturinë e dur për të vazhduar përpara. Okej, okay, ditën e shtunë e kuptoni shumë mirë këtë gjë. Por që gjërat fillojnë edhe qetësohen, domethënë e shikoj që pret një hap goxha trysnuese, ose me goxha zbulime dhe gjërat të tjera, por që e shtuna sjell qetësi, qetësojnë gjërat avash avash në jetën tuaj dhe përsa i përket të dielës, atëre, këtu jeni një moment ku fati ka ngecur dhe nuk po ecën as për mirë, as për keq, por nuk është si ta thuash diçka e keqe, është të thuash, të keni pasur të dëgjojmë një këngë dhe bëjmë pauzë, më tepër për të reflektuar mbi çfarë dëgjuam, dhe të kuptuar nëse e kuptuam mirë mesazhin, asaj që dëgjuam, është pikërisht kjo gjë. Do të thonë jeni në pauzë aktualisht, jeni në pauzë derisa të vendosni se çfarë do të, cili do të jetë hapi i radhës. Prandaj gjërat nuk po ecin as mirë, as keq në jetën tuaj. Pra dita e diel është ditë reflektimi për të ndarë mendjen se çfarë do bëni prej këtej në vazhdim. Dhe nga momenti që keni ndarë mendjen, atëherë çdo gjë fillon edhe lëviz përsëri, si don, nga fillimi. Por që keni parasysh kaq gjë është kjo, domethënë duhet thjesht të ndani mendjen se çfarë doni prej këtej në vazhdim. Dhe po është thjesht një moment pauze, jo bllokese totale. Përshëndetje, përshëndetje shenjë Luani dhe mirë se vini në parashikimet e javës këtu në Zodiac Oracle. Mos harroni like, follow, share dhe mos harroni që parashikimet janë totalisht të përgjithshme as pak personale. Okej, okay? Kështu që mbajeni mend të gjë ndërkohë që dëgjoni shenjën tuaj. Përsa i përket ditës së hënë tani këtu, unë do të thosha dëgjoni intuitën tuaj. Domethënë, fatkeqësisht, intuita juaj është edhe e tash e kam thënë në video të mëparshme dhe askush të mos më kundërshtoj në ato që them herë tjetër, çështja është që po jeni shumë intuitiv si persona. Problemi juaj është që ju gjithmonë e dëgjoni intuitën tuaj. Ju që e dëgjoni intuitën tuaj, domethënë ato çka zëri i brendshëm ju thot, fitoni. Ju të tjerët humbisni. Dhe po këtu duhet të kuptoni se jeni në një fazë akoma ku po luftoni për atë çka është interesi juaj ekonomiko-financiar, sepse prek dhe ekonomi dhe financat kjo letër. Shumë prej jush mund të jenë të bllokuar sepse keni borxhe të caktuara dhe nuk po i shlyeni dot dhe kjo gjë juaj shton trysnim. Dhe ditën e hënë mund të merrni, mund të kthehet një person të cilit keni një borxhe të caktuar dhe ju kujtoj këtë gjë ose banka, nga banka mund t'ju vijë një mesazh që thotë ej zotëri, keni këtë kost pa shlyera, nuk e di se çfarë, ose mund të jeni duke menduar seriozisht të merrni një kredi për një për të zgjidhur një çështje të caktuar. Por nëse e marr në plan pastaj shpirtëror, do thosha, dëgjoni mirë se çfarë intuita ju thot. Dhe nëse jeni femra, nuk ju gënjen në lidhje me një mashkull, nuk ju do seriozisht, të tjera gjëra kërkon. Dhe nëse jeni mashkull, atëherë kuptoni se një femër që ka në jetën tuaj e vetëm një gjë që kërkon nga ju është thjesht përfitim material, asgjë tjetër më shumë se kaq. Në përgjithësi do thosha jeni në një moment ku zgjoheni, e kuptoni forcën që keni, dhe se mund t'i realizoni gjërat vetë, vetëm se duhet të keni shumë besim tek intuita juaj. Pra keni besim tek intuita juaj, çfarë ajo ju thotë atë bëni. Ju thotë investoni, investoni. Ju thotë të hiqeni, të hiquni. Por po ju lidhet edhe me çështje praktike, si ju thash, domethënë edhe banka, edhe borxhe, edhe gjëra që duhet të shlyheni domethënë nga aspekti ekonomik o financiar, këtu baraspeshohen bota reale me botën mistike. Shumë prej jush mund të keni ëndra ose përjetime ditën e hënë që nuk i takojnë kësaj bote, do i duken çik çudi. Rastësi nuk ka, ka që mbajni mend, çdo gjë ndodh për një arsye. Pra çfarë do të gjejë të ndodhë ditën e hënë, dhe që nuk jepni dot një shpjegim logjik, kuptojeni se është diçka jashtë kësaj bote dhe që është të mirën tuaj. Pra ju vjen në formën e një ç'a them tani, paralajmërimi le të themi, mund të jetë një ëndër, mund të jetë një çfarëdo gjë qoftë. Kështu që kështu.
Por që akoma le të themi vështirësitë më dha nuk kanë kaluar. Sidomos ashtu ato që kanë të bëjnë me marrëdhënie toksike, një, dhe ju thash, ju jeni meshkull, ju jeni femra, e kuptoni arsyeën pse nuk po ecin gjërat. Dhe po, në lidhje me aspektin ekonomiko-financiar ka akoma gjëra, okay, akoma gjëra që po dalin, akoma nuk i keni shlyer detyrimet tuaja ose të tjerë që kanë shlyer detyrimet kundrejt jush, por që jeni akoma në vështirësi të tilla, do thosha. Për sa i përket ditës së martë, dhe në qoftë se doni ta ktheni një person ju qeni femra se keni zakon, po edhe që ju qeni meshkuj, kurse si mos zgjidhni atë rrugën e kush do më ndihmoj dhe çfarë do bëj, e keni vetë në dorë. Pse do mashtroheni keq? Në qoftë se doni të ktheheni dikë dhe i drejtoheni një personi se mendoni se mund t'ju ndihmoj, një personi se ta quajmë tani. Një person quajni se doni. Që merret me këto gjëra, okay? Nuk është momenti i dur për ju, pse? Sepse nuk ja vlen të këtë ai person më në jetën tuaj. Dhe kushdo që do e marrë këtë gjë përsipër, do jetë thjesht një mashtrues, një mashtruese. Okay, nuk ja vlen të merren me këto gjëra, domethënë. Tani përse i përket ditës së ditës së martë, këtu çfarë të themi tani? Ju thash kujdes me të personale, sepse jeni shumë imatur, jeni shumë të papjekur akoma dhe jeni shumë të pasigur të veten tuaj. Dhe kjo pasiguria juaj, kjo imaturiteti juaj, fakti që nuk pranoni se gjërat nuk po funksionojnë dhe nuk mund të funksionojnë me disa persona të caktuar, mund t'ju çojë në ato zgjedhje që ju thash. Bëni kujdes, do mashtroheni keq, do ta vazhdoj ta them këtë gjë. Dhe për sa i përket investimeve, nuk është momenti për të investuar në asnjë llogjie, sepse që tani duket që jeni në probleme ekonomiko-financiare, mos kërkoni të shtoni këto borxhe që keni. Kështu që bëni shumë kujdes, edhe me aspektin ekonomiko-financiar sidomos, por edhe me jetën tuaj personale, duket se jeni, më thonë, kërkoni me se s'bën t'i bëni gjërat të funksionojnë. Dhe kjo gjë ju ashton ankthin, por që ju ashton ankthin, po ankthin mund t'ju çojë në gabime edhe më të mëdha. Por që jeni femra, kam frikë se s'ta thuash, ju a thash që në ditën e hënë, kuptoni që ky mashkull duhet ta kuptoni që ai mashkull që ka sjell në këtë lloj pozicioni nuk është i duri. Por dhe ju jeni meshkuj, kuptojeni se ej, s'ta kontrolli njeriu tani. Bëni çik meshkuj për sëmbari dhe ju kaq të dobët. Iku dhe kjo. Dhemi te dita e mërkurë. Janë shumë bukur dita e mërkurë. Dita e mërkurë është dita që ju, së thuash, ju ndihmon, vërtet ju ndihmon të keni një farë mundësie përsa i përket të ardhurave, por kujdes. Edhe këtu jemi midis 50 me 50. Do të thënë, duhet jeni shumë të sigurt se ku investoni, pra duhet jeni shumë të sigurt për objektin se ku investoni, por edhe për personat që përfshihen në këtë lloj objekti ose në këtë lloj sipërmarrjeje e para. E dyta, ju shikoj që një pjesë e juaja janë gati të investojnë në një gjë të re, një pjesë e juaja ka frikë dhe mundohet që ato që ka t'i mbaj të lidhura pas vetes. Dhe kjo gjë vlen edhe për sa i përket financave në vjet të përgjithshme, por edhe për sa i përket prakticitetit në përgjithësi. Domethënë, nuk jeni në gjendje të ndani ato çka keni nga ato çka kërkoni të shtoni. Okej, okay? Domethënë, nuk e keni guximin e mjaftueshëm, por që në vija të përgjithshme po është momenti ku të ardhurat shtohen, sido që të jetë, se çfarë do bëni pastaj me ato të ardhurat, do investoni apo do i mbani thjesht aty, sepse ju japin më tepër siguri në këtë lloj mënyre, kjo është pastaj punë për ju. Po dhe përse i përket marrëdhënieve në sidomos në bashkëpunime, edhe këtu e shikoj që jeni çik me pikë pyetje, domethënë duhet të bëni disa seleksionime edhe këtu në vija të përgjithshme. Mundoni t'i ndani gjëra, çfarë u leverdis dhe çfarë s'u leverdis. Mundësi rikuperimi do e keni. Përse i përket financave ditën e mërkurë, por që pra do t'jeni në atë dilemë që t'i investoj apo t'i mbaj, kështu si kam, si është më mirë, domethënë për ju. Përse i përket ditës së enjte, ditën e enjte, këtu ju thash, domethënë për financat ju fola dhe nuk është se jeni në momentin tuaj më të mirë, më thotë stabiliteti, dhe prandaj keni dhe ato dilema ju ditën e mërkurë, okej, okay, nga një burim i caktuar, nga një investim i moment që mund të keni bërë një shitje blerje, për shumë mund të keni fitime të vogla, mos mendoni se është në një diferencë e madhe, por që ditën e enjte jeni akoma në atë idenë që dale se akoma nuk jam atje ku duhet, do të thënë akoma nuk e ndjeni veten të fuqizuar ekonomiko-financiarisht dhe plus mund t'ju dalin shpenzime të paparashikuara ditën e enjte që do ju bën ta ndjeni edhe më tepër këtë lloj situate për të cilën po ju flas. Kështu që nuk është ditë investimi dita e enjte, do të thënë nëse këtë gjë po e mendoni ju thash qartë ditën e mërkurë, ti mbaj këto apo ti investoj, mund të thosha më mirë mbajni se sa ti investoni, plus që mund të dalin shpenzime të paparashikuara.
ditën e njëjtë dhe do ju duhet që ato që fitua ditën e mërkurë t'i çoni diku, t'i hidhni te dita e njëjtë për të rikuperuar ose për të bërë sfreshuar humbjet me fitime. Për sa i përket ditës së premte tani, ditën e premte ja pra, do me thënë, është ajo ideja e 50 me 50, si ju thash, nga njëra anë keni fitime, nga anë tjetër keni humbje kështu me radhë, do me thënë, një gjë, një pjesë të ardhura shi fitoni ditën e mërkurë. Ditën e njëjtë ju dalin shpenzimet të paparashikuara që përsëri ju bëjnë aty 50 me 50. Çfarë fitova, ato që fitova, mundesh ti të përballoja këto gjëra që më dolën papritur. Po ditën e premte, fuqizoheni përsëri, domethënë përsëri të ardhura andej nga nuk e prisni. Dhe çfarë mund të jetë? Mund të jetë një trashëgimi, mund të jetë një akt durimi, mund të jetë thjesht një investim që keni bërë para shumë kohë, si opa po jep rezultate tani. Një person që ju kishte një borxh të saktuar vjen dhe u akthen. Domethënë, është ai momenti ku jeni 50 me 50, po dita e premte, për sa i përket financave, dita e premte duket se është ajo më premtuesja, edhe më si ta thua shpërblyesja për ju. Kështu që është e mirë, nuk është e keqe kjo dita e premte. Do jeni 50 me 50 këtë javë. Fuqia shikoj që dita e premte ju shpërblen goxha. Për sa i përket financave, një pjesë të mirë prej jush, ose sepse ju dhuroi diçka, ose sepse ju jepet, ose sepse nga një investim që keni bërë më pashëm merrni ato fitimet e duhura, e kështu me radhë siç ua përshkrova. Për sa i përket ditës së shtunë, fatkeqësisht akoma nuk keni arritur në ato rezultatin tuaj maksimal, do me thënë, okej, në regull, por i kuperoni avash-avash, do mos për sa i përket financave, por në vijat të përgjithshme dhe total në jetën tuaj, e shikon që mungon një banesë, jesë më të madhe, nuk e keni një banesë, nuk e keni një qafti tuaj e mbi kokën tuaj, mbase nuk keni në profesionin e dur, ose nuk keni në punën e dur që t'ju japi tamam ato fitimet e dura, mbase nuk keni të realizuar akoma në jetën tuaj personale, në jetën familjare nuk ndiheni aty ku duhet, pra akoma nuk i keni arritur qëllimet tuaja dhe kjo gjë duket qartë ditën e shtunë dhe ditën e diel, punoni, vazhdoni punoni dhe kur mos si ta thuash, mos u dorëzoni, sado që të jetë situata e vështirë, në fund keni për tu shpërblyer. Dhe nëse mund tani dita e diel, po, me do të thonë favorizohet për të bërë investime të vogla, por që do të dalin goxha fitim prurse prej andej e në vazhdim. Domethënë dita e diel ju thotë që vazhdo puno sepse çdo gjë ka për të shkuar mirë dhe për të shkuar. Përshëndetje, përshëndetje shenjë virgjëreshës, mirë se vini në parashikimet e javës. Për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle, mos harroni like, follow, share dhe mos harroni që parashikimet janë të përgjithshme, se ngatrohemi pastaj. Dhe pa fillojmë. Fillojmë me ditën e hënë. Okej, gjëja më e bukur domethënë. Kjo letër më pëlqen pse? Sepse nëse në pozicion të drejtë tregon gënjeshtra, mashtrime, tendenca negative, frikë pasigurie me radhë me radhë, plus dese, e këtyre kështu si që është tregon komplet të kundërt, do me thënë ju arini të shkëputeni nga gabime, tendenca negative të së kaluar, frikë dhe pasiguri që buron që nga fëmijëria juaj, trauma që keni përjetuar, duket se çlirojeni më në fund, duket se nuk keni më frikë nga e kaluara dhe e kaluara nuk është më pjesë e jetës tuaj, plus, ju thash, psikologjikisht, emotivisht, gjithë ngarkesa emotive negative që keni pas, nuk është më këtu. Por dhe nga probleme psikosomatike, për shumë ju që keni pas probleme me ankthi, me pasigurin, me çfarë do lloj problemi ose çfarë do lloj gjë që ka të bëjë me sëmundje psikologjike, që më te përpërthe në ankth, edhe në gjërat të tila, këto gjëra i fitoni. Do të thënë, fitoni mbi këtyre gjërave, dhe këtu bëhet fjalë edhe për ato që quhen jo vetëm fobi, por edhe sindroma të caktuar. Okej, pra shkëputeni nga këto gjëra, shqyrë zotit fitoni ju. Dhe kjo gjë ndodh pikërisht ditën e hënë, se çfarë do ju ndodhi nuk e dim, por mund të jetë, do të thënë, duhet të mund të nisi që sot darka dhe nesër të zhvilloheni komplet ndryshe, ose nesër në darkë duke u gdhirë e martë, kupton, kjo është ideja, po që diçka e ishni si barë mbi supet tuaja dhe më tepër ju ndikon në aspektin psikologjik, po dhe përsa i përket financave, duket shumë që nuk do e keni ma të lloj frike dhe pasigurie përsa i përket situatës jo stabil ekonomiko-financiare në jetën tuaj. Dhe vazhdoj me ditën e martë dhe ja ku jemi, ekonomikisht dhe financiarisht, ju jepet mundësia për rikuperim, do arjet kjo gjë. Shumë mirë një pjesë e juaja mund të filloj një punë të dytë. Shumë mirë mund të investoni diku dhe ai investim që bëni ju sjell fitime të mëtejshme. Por që sido që të jetë, jeni në një fazë ku ju do prosperiteti, ju do bollëku, ju do në vijat të përgjithshme paraja, leku dhe këtë kuptoni ditën e martë.
shumë mirë, domethënë. Dhe çështjet praktike të jetës tuaj me punën, me përditshmërinë, domethënë me të mbyllur këtë llogari, me të hap llogarin tjetër, me të zgjidhur këtë probleme të kapur problemin tjetër, i zini gjërat shumë herë më kollaj, domethënë jeni më praktik, po de fakti është me anën tuaj. Domethënë keni një çështje që duhet ta zgjidhni dhe ka lidhje me zyra. Atëherë po, ju vjen ndihma nga persona që nuk e prisni se do ishin në ndihmën tuaj, edhe kështu me radhë. Tani përsa i përket ditës së mërkur, ditën e mërkur, jeni akoma në vazhdimësi të ditës së hën, do me thënë, akoma jeni në proces zgjimi, do me thënë, këtu si ta thuash mbyllet komplet ai lloj cikli, edhe këtu si ta thuash si arrihet kjo gjë duke stakuar trurin, do me thënë, jeni ndër ata persona, pra nëse ka persona brenda zodiakut që e lodhin mirë të tjerët, po e lodhin dhe veten e tyre me të super analizuarit të gjërave, jeni ju, kështu që duke i dhënë një stakim trurit, ditën e mërkur dhe të bëhet çfarë të bëhet, duket se arrini të keni rezultat dhe i shikoni gjërat komplet ndryshe. Pra zgjoheni nga një gjumë i thellë ku keni qenë, që e keni stresuar dhe stërmunduar veten tuaj me gjëra që nuk ja blenin madje, dhe duke qenë se sikur se ju thash, i jepni një stakim të mirë trurit, arrini të shikoni gjërat tani nga një tjetër lloj perspektive dhe është perspektiva e dur për ju. Pra vin goxha, jeni goxha në përfitim e sipër brenda kësaj jave, të paktën psikologjikisht dhe ekonomikisht më tepër. Do këto të dyja ecin bashkë bashkë, domethënë. Jeta juaj ndryshon dhe ndryshon për mirë. Përsa i përket ditës së enjte, këtu tani çfarë të themi? Akoma nuk, masë akoma nuk e keni sa thuash atë lirshmëri për t'i bërë gjërat ashtu sikur se ju doni, sidomos në përditshmërinë tuaj. Domethënë, akoma nuk ndiheni në pozicionin e dur përsa i përket vendit të punës ku aktualisht jeni. Akoma nuk ju pëlqen statusi në të cilin ndodheni. Domethënë, akoma keni nevojë për ndryshime dhe akoma e kuptoni se nuk e keni pavarësinë totale mbi jetën tuaj, përditshmërinë tuaj dhe gjërat që bëni, dhe kjo gjë akoma ju frustron dhe pak. Megjithatë, pra se përgjegjësitë dhe përditshmëria normalisht janë akoma trysnuese mbi ju, dhe ju trysnin nuk e duroni dot edhe aq shumë, ju thash për çfarë syje, sido që të jetë, avash avash ekonomikisht ju thash, ka për të ecur mirë situata, mbase akoma nuk jeni atje ku doni ju, por kjo gjë nuk do të thotë që nuk do ja dini në fund. Me çfarë do gjëja dhe çfarë do ndryshime që do të ndodhin derisa të arrini atje ku duhet. Thjesht të paktën mos bëni shpenzime për të cilat më vonë do të pendoheni. Do të thënë, nëse ekonomikisht financiarisht nuk ndjeni të fuqizuar sa ç'duhet, ose nuk e ndjeni atë pavarësi ekonomiko-financiare apo ju thash pavarësinë për të vepruar si doni ju mbi ekonominë dhe financat apo për ta bërë jetën tuaj si doni ju, të paktën mos shpenzoni, mos i shtoni hallet vetes. Kjo është ideja, mos shpenzoni më shumë nga ç'duhet. Hejte, pra, e premtja, jeni midis asaj që ekuilibrohen. Okej, dhe me thënë, kryesisht, truri juaj qetësohet. Përse për këtë ekonomisë e financave, do keni mundësin të rikuperoni, pavarësisht edhe ju do t'jeni të kujdesshëm me gjithçka që bëni. Përse për këtë ditës së premte, vendosni objektive. Përsa i përket të ardhmes, do me të në shikoj që e para njerë jeni persona që ose jeni në një fazë që doni të dini të argëtoni, të takoni njerës, të kryoni mundësi të reja dhe testuaj për mes takimeve ose bisedave të caktuara të cilat janë në favorin tuaj, do me të në është ditë sociale për ju kjo dita e premte, dhe po gjithsaj dite mund të kryojnë bashkëpunime, por edhe premtime për bashkëpunime shumë të rëndësishme. Okej, në vija të përgjithshme. Jini social, jeni goxha social, në jetën tuaj, shoqërore, jeni goxha mirë. Por kujdes, sepse shiko, është ai momenti dita e premte, që doni të dilni, të argëtoheni, sa thua, duket sikur e rigjeni kontrollin e jetës tuaj. Por mos e teproni të paktën, okej? Domethënë, me qetësi, mos harroni që akoma, dhe e kuptoj që keni dalë nga ajo vorbulla e madhe mendore dhe mbyllja psikologjike, po edhe mos e teproni, do me thënë, me karar çdo gjë. Përsa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë duhet të merrni vendime dhe akoma nuk e dini se çfarë vendimesh duhet të merrni, të rini apo të qëndroni, të ikni jashtë apo të rini këtu ku jeni, të investoni apo mos të investoni, të nisni një punë të dytë apo thjesht të qëndroni aty ku jeni, ta lini atë që keni për diçka tjetër, do të thënë jeni në atë moment që po me të vërtetë duhet të merrni vendime të rëndësishme, dhe këtu po flasim për vendime të rëndësishme që janë sot për nesër, po flasim vendime të rëndësishme që përcaktojnë të ardhmen tuaj totalisht.
Unë do thosha asnjë gjë mos vendosni konkretisht dhe të prerë, hartoni një farë strategjie dhe më pas mund të mendoni tamam konkretisht se çfarë duhet të bëni apo çfarë duhet të ndryshoni, por sado që të jetë e kuptoni dhe vetë që ose ta ndjeni shumë të nevojshme ose shumë trysni të madhe këtë gjë, por të marrë një vendim për sa i përket të ardhmes tuaj ose për të vendosur në plan afatgjat në lidhje me të ardhmen tuaj, me punën, me profesionin, me jetën në vija të përgjithshme. Të shohim, nuk e di, domethënë, në planifikim e si po rjeni dhe shumë prej jush nuk e keni ndarë mendjen se ku doni të vendoseni. Këtu ju thash jashtëtetit, në këtë vend punë që jeni, vend punë tjetër, jeni çik në kaos derisa të ndani mendjen se ku realisht doni të vendoseni ose të pozicionoheni. Tani mund të vinë gjëra që vinë papritur, ëh, dhe përcaktohet e ardhmja juaj pa dëshirën tuaj, por që nëse sido që të jetë, pra planifikim të mirë do e ardhmja afatgjat dhe këtë gjë e shikoj që e keni ditën e shtunë. Për sa i përket tani ditës së, e martë, mërkurë, e prete shtunë, po. Ditën e diel, bravo, nuk ju mungon vizioni, do të thënë në mendime jeni ditën e shtunë, por që shikoj që ditën e diel e keni ndarë mendjen. Dhe jeni të gatshëm të shikoni të ardhmen ashtu sikur se ju vjen. Jeni me shumë herë më tepër, do të keni shumë herë më tepër vetbesim, e keni bërë ato, e keni ndarë mirë vendimet tuaja se çfarë doni të bëni prej këtej në vazhdim, mund të bëni dhe përshtatje detyrimisht. Derisa të vijë momenti ashtu sikur se ju e prisni. Po që sido që të jetë, ajo çka ka përparësi tani për ju është ju dhe suksesi juaj. Domethënë, nuk jeni më, nuk do bëni më sakrifica për të tjerët, të vetme sakrifica që do bëni do jetë për të ardhmen tuaj dhe për të mirën tuaj. E shikoni të ardhmen, e keni vizionin, nëse ditën e shtunë jeni me më dyshje, ditën e diel e keni ndarë mendjen, shumë mirë, shumë mirë. Domethënë, e shikoj që pozicionoheni mirë, domethënë me herë me lëkundje, herë me stabilitet brenda kësaj jave. Po në fund të javës ide të keni të qarta të paktën. Përshëndetje, përshëndetje shenjë peshores dhe mirë se vini në parashikimet e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Ndërkohë mos harroni like, follow, share dhe mos harroni që parashikimet janë totalisht të përgjithshme dhe aspak personale. Po, çfarë do themi tani këtu? Këtu nuk i keni gjërat mirë në vija të përgjithshme, ëh. E shikoj që hasen vështirësitë caktuara dhe këto më tepër kanë të bëjnë me vizionin për sa i përket ose vizionin dhe shtrirjes afatgjat të planifikimit tuaj për sa i përket punës, për sa i përket familjes, për sa i përket çfarë do gjë që do akoma shumë përpjekje derisa të arrim atje ku duhet. Pra për çështje ekonomiko-financiare, për çështje familjare, për çfarë do gjë që do veprim ose do pozicionim, e shikoj që akoma jeni në përpjekje e sipër për t'i bërë gjërat të funksionojnë. Shumë ngarkesë ndjeni mbi supe dhe nuk e di se sa do arrini dot, domethënë t'i përballoni, sido që dhe shumë prej jush edhe po dorëzohen, por që unë do thosha mos e humbisni atë guximin dhe mos e humbisni durimin. Shumë gjëra nuk janë në dorën tuaj. Por nga ana tjetër kjo s'do të thotë që talimi beten totalisht në mëshirë të fatit, okay? Sepse këtë përfaqëson kjo letër. Edhe kështu është edhe dita e hënë, për pjesën më të madhe prej jush. Duket sikur jeni në mëshirë të fatit tuaj dhe nuk mund të bëni asgjë për ta ndryshuar, por kjo gjë nuk është e vërtetë. Për sa i përket ditës së, e pra, vazhdojmë në po të njëjtën linjë. Domethënë shikoj që keni akoma vështirësi për sa i përket ekonomisë dhe financave, akoma nuk po e gjeni atë ekuilibrin tuaj, me sa duket shpenzimet janë më të mëdha nga që mund të jenë fitimet tuaja dhe për më tepër fatkeqësisht do të keni dhe shpenzimet të cilat do ju dalin papritur. Domethënë, sado që ju po mundoheni të krijoni një farë buxheti apo sado që ju po mundoheni të gjeni një farë ekuilibri midis fitimeve dhe të ardhurave dhe shpenzimeve, duket se gjithmonë e më tepër jeni në humbje se sa në fitim, pasi ditën e martë ju dalin edhe më shumë shpenzime dhe për më tepër këto shpenzime janë të pa, nuk është se i keni parashikuar. Tani një pjesë është kështu, po pjesa tjetër mund të dalë edhe prej jush, ndaj bëni kujdes, të paktën çfarë mund të evitoni, evitojeni. Mos bëni shpenzime të cilat sa thua, nuk ju dalin për mirë ose janë të nxituara. Plus po, duhet të krijoni strategji në vija të përgjithshme, duhet të merrni vendime të rëndësishme dhe nuk është momenti për të investuar. Dita e martë. Dita e mërkurë tani një pjesë shumë e mirë prej jush marrin atë që ka normalisht u takon. Dhe letër plutonike, plutoni tregon që ju kaloi në 1001 vështirësi të caktuara, por që në fund jush përblen. Ose të paktën sjell atë tranzitin, atë ndryshimin në jetën tuaj dhe kjo është pikërisht momenti. Është momenti ku në fakt, nëse bëni ato
nëse i gjykoni situatët ashtu sikur se duhet, dhe nëse veproni me të vërtet me mendje në kokë dhe me logjik të plot, atëre ka shumë mundësi që të shkoni drejt asaj lloj të ardhmëje që me kokë keni pritur. Është momenti i tashu të hapni sytë të kuptoni se ku jeni me persona situata të caktuar dhe shumë prej jush do të largohen, jo vetëm nga një person, po nga grupe të tëra njerëzish. Dhe po është edhe momenti ku ndryshoni mendimin tuaj në lidhje me persona situata, do të thënë zgjoheni më në fund, shikoni gjërat ashtu sikur se realisht janë, është momenti i së vërtetës, është momenti ku e kuptoni se kush bën dhe kush nuk bën. Dhe në varësi të asaj gjëje pastaj pozicionoheni, por po është momenti i arritjeve, do të thënë në fund ja dini të shkoni atje se ku duhet të shkoni dhe nëse dikush ju ka rënë më qafë, do shikoni se si drejtësia vendoset në vendin e vet. Pra është dita e drejtësia vendoset në vendin e vet, le të themi në një farë mënyre, dhe përveç kësaj, e shikoj që dhe ju duke parë realitetin se kush është me persona situata, vendosni të largoheni, të tërhiqeni për të mirën tuaj. Përse i përket ditës, pra është dita e së vërtetës, dita e gjykimit dhe vlerësimit, dita e mërkurë për ju, përse i përket ditës së ditës së njëjtë, shumë ndryshime doni të bëni, shumë ide keni, disa i thoni, disa si thoni, do të shamrin mos i thoni. Është, shiko, është një ditë që të thua është ka shumë e përsi dhe shumë e përsi mendore, le të themi, pikë së pari, do të thonë mendja juaj është shumë aktive, por kjo nuk vlen në planin praktik. Do të thotë bëni kujdes njëherë para se si drejtoni bisedat. Ju e di që jeni shumë të ekuilibruar, jeni shumë të kujdesshëm në ato çka thoni, dhe po, duke qenë se jeni të tillë, mund të arrini për shembull diçka që doni ta zgjidhni, ta sillni pikërisht në ujrat tuaja, ose thua në të mirën tuaj, por që në plan praktik çfarë do të them, varet nga ju se si do i gjestoni situatat. Okej, okay? Kjo është e gjitha. Si do shprehni mendimin tuaj, si do dini të flisni me personin që keni përballë, që ta bindni të realizojë ato çka ju kërkoni të realizoni. Por që sidoqoftë jetë bindës do të jeni ditën e ditën e enjte, dhe po ka shumë mundësi që t'ja dini të keni sukses në ato gjëra që kërkoni të realizoni, kapni ato mundësi që ju ofrohen, megjithatë me kujdes. Okej, okay? Me kujdes sepse edhe mund ta te proni në momente të caktuara. Me ta ne shikoj që me shumë vrullë keni marrë, por që me aq këmbë në tokë sa mund të jeni, do të ishte mirë. Çdo gjë varet nga aftësitë tuaja bindëse. Okej, okay? Ditën e njëjtë, çfarë do gjë që kërkoni të arrini, varet nga aftësitë tuaja bindëse, do të jenë në maksimumin e tyre, por edhe me kujdes sepse shikoj do të keni tendencën të teproni, të eksagjeroni në momente të caktuara brenda bisedave të caktuara me persona të caktuara, të arrini pastaj rezultatin e kundërt. Përsa i përket ditës së premte, ditën e premte, çfarë të themi tani? Të them që po i shikoni gjërat siç duhet e kundërta. Me thënë, nuk i shikoni gjërat siç duhet dhe për më tepër jeni ju ata që po e mashtroni veten tuaj në këtë realitet ku jeni futur. Do të thotë bëni kujdes me persona që kanë në jetën tuaj. U thash dita e mërkurë është pikërisht dita që hapni syt. Por me sa po shikoj unë këtu akoma nuk e keni kuptuar se ku jeni 100%, sado që fati ju a sjell gjërat para syve, ju akoma nuk do ta kuptoni këtë gjë. Dhe po, do ndiheni të bllokuar, do të ndiheni të bllokuar. Më tepër e shikoj këtë letër. Më tepër interpretoj unë këtë letër si një situatë në cilën e keni mundësinë të dini shumë kollaj, por që nuk doni të dini. Do thënë shumë mund ta kuptoni, shumë mirë keni kuptuar madje se budallëi nuk jeni. Shumë mirë keni kuptuar se ku qëndron problemi, por nuk doni ta pranoni këtë gjë. Dhe kështu është dita e premte pra. Për ju. Çfarë do të bllokese që keni, dijeni se keni krijuar juve vetë dhe nëse nuk pozicionoheni kështu vazhdoi të jetë situata edhe më tutje, domethënë. Është frika juaj, është pasiguria juaj për të shkëputur nga situata dhe persona, ajo që ju mban të mbyllur ashtu sikur se ju mban aty, por vetë keni zgjidhjen në dorën tuaj. Pra, asgjë nuk ju pengon të zgjidhni situatën përveç vetes tuaj. Duhet ta kuptoni këtë gjë, të bllokuar sepse vetë doni ta bllokoni veten tuaj me pak fjalë ditën e premte. Do e ndjeni këtë gjë, por gjithë mua jap unë. Nuk ka asgjë që nuk shkon, ose askush nuk i ka çuar në tillë situatë, përveç vetes tuaj dhe frikës tuaj, ose pasigurisë tuaj për të bërë ndryshimet e dhura, ose për t'i parë situatën ashtu sikur se realisht janë. Okej? Okay? Iku dhe premtja, shtuna tani,
E, këtu të shtunën e shikoni, nëse do vazhdoni, ore ua jep mundësinë Zoti Perëndia, Fati, çfarë do doni universi, se duani quajeni ju, që ditën e mërkurë për të parë se ku jeni me persona situata, për të hapur syt, për t'ju dhënë e drejta ju, po ju nuk doni ta kuptoni këtë gjë. Dhe për sa kohë do të vendosni veten në pozicion të tillë, atëherë në humbje do të jeni dhe kjo gjë duket shumë qartë edhe ditën e shtunë. Me thënë, dita e shtunë emotivisht, psikologjikisht, sidomos në marrëdhëniet tuaja, bashkëpunimet apo marrëdhëniet në çift, ju gjen në këtë do të tillë pozicion, domethënë jo të realizuar dhe ëndrat tuaja bien për tokë. Domethënë shpresat tuaja edhe një do të shikoni si sfumohen para syve tuaj. Nuk jeni, nuk doni të shikoni gjërat që nuk funksionojnë ashtu sikur se duhet. Dhe përse i përket ditës së diel, këtu të paktën përse i përket bashkëpunimeve në vijat e përgjithshme, nëse punoni me persona të tjerë, këtu duket se keni një rezultat të mirë, ose në qoftë se doni ta shikoni marrëdhënien tuaj të funksionojë, atëherë duhet të bashkëpunoni si një skuadër e fortë, qoftë doni të zgjidhni probleme që keni brenda familjes, duhet të punoni si një skuadër, por më tepër le të themi që puna juaj shkon mirë kur dini të bashkëpunoni me persona të tjerë, ose thjesht duhet të gjeni bashkëpunëtor të tjerë. Në përgjithësi, e thën kjo gjë. Pra, ndoshta duhet të ndryshoni pak atë konceptin e drejtimin e jetës tuaj, përse i përket mënyrës se si i bëni gjërat. Dhe po pjesa më e madhe prej jush janë ende duke menduar se të paktën përse i përket punës, edhe suksesit që duan të arrin, i bie që këtu edhe mund të doni të kërkoni të paktën pjesa juaja të bëni pas universitar ose të bëni një studim tjetër ose nuk e di, të zhvilloheni profesionalisht. Me thënë, dhe keni dhe këlloj dëshire, por që po të plasim pasaj për pjesën tjetër që ju thashin të blokuar dhe nuk duhet të shikoni të blokesa, i bje që duhet të ndryshoni qik mënyrën e të bërit të gjërave dhe duhet të zhvendosni ose të zhvendosoni personave cilët bashkëpunoni ose bashkjetoni ose e kuptuat vetë shumë. Për shëndetje shenja krepi dhe mirë se vinë në parashikimet e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Dhe le të filloj me njerë parashikimet të javës për ju, mos harroni like, follow, share, dhe që parashikimet nuk janë individuale, ja thjesht të përgjithshme. Po, shumë bukur dita e hënë për ju. Të blokuar, po pse? Sepse ashtu e keni bindur veten ju. Do me thënë, jeni akoma duke u sakrifikuar për të tjerët, jeni akoma duke dhe gjithë shka keni në funksion të tjerëve. Dhe çfarë ndodh, bëni viktima. Do me thënë, jeni duke u viktimizuar ditën e hënë, këto gjëra kuptoni, jeni në humbje, dhe gjithashtu shikoni që gjërat nuk po ecin. Pse? Sepse vetë ju po kërkoni t'i bëni në mënyrë të egzageruar. Do me thënë, po mundoheni me forcë të egzageruar, t'i bëni gjërat të funksionojnë dhe prandaj nuk funksionojnë, për kërkojnë në mënyrën e gabuar. Do me thonë jeni asë në qiell dhe asë në tokë, me pak fjalë ditën e hënë, për çështjes të mos të rëndësishme të jetës tuaj, për edhe që ka duhet të kuptoni shumë mirë është se personat të caktuar nuk ndryshojnë, dhe asë situata në lidhje me personat të caktuar nuk ndryshojnë, pse? Sepse janë vetë ata persona që s'duan ta bëjnë ndryshimin. Dhe kur jeni në situata të tilla, çfarë mund të bëni? Ndryshoni veten tuaj, t'armen tuaj. Pra, jeni të bllokuar sepse ashtu e zgjodhët ju vetë. Dhe ata persona me cilët ju bashkëpunoni ose sa thua bashkëjetoni, nuk ndryshojnë, nuk mund të kenë sukses sepse nuk duan ta kenë atë sukses. Sidoqë të jetë, ky është një zgjim. Kjo është një letër zgjimi, kjo është një letër realizimi që situatën mund ta zgjidh vetë, duke bërë ndryshimet e duhura në jetën time, dhe se në njerë sa më shumë trysnit i ushtrosh gjërave dhe të kërkosh të ndryshosh, aq më tepër ato insistojnë dhe nuk ndryshojnë gjallë në botë. Do me thënë prisni dhe lërini gjërat të shkojnë në rjedhën e tyre dhe mos u mundoni të bëni asnjë lloj ndryshimi, sepse do ju dali jo për keq, po do ju mundoj kotë, sepse çdo gjë do shkoj do realizohet në momentin kur e ka për tu realizuar, por mbi të gjitha, kujdes me të sakrifikuarit për të tjerët, ndërkohë të tjerët asë e vënë pare në zjarë për ju, sepse ajo është letra e sakrificës, është letra e problemeve psikosomatike, është letra e varësive, kështu që duket se ju lidh puna me një person që është i varu nga një substancë, nga një ves, nga një çfarë dëllë gjithë qofë dhe nuk ndryshon. Dhe ju po vuani për shkak të ti personi ose po jalini gjithë vetën tuaj ja keni dedikuar, se gjithë qenien tuaj ja keni dedikuar këti personi, por që kjo situatë nuk ka për të ndryshuar. Në çështje ekonomiko-financiare tregon që jeni të bllokuar dhe se prisni të kaloj vetë situata sepse nuk keni çfarë të bëni realisht dhe sikur të mundoheni nuk do realizohet gjë, në pengesa do
dini përsëri dhe se ka një arsye pse gjërat po ndodhin në këtë mënyrë të caktuar, dhe thjesht do t'i lidhni të rrjedhni në rrjedhën e tyre. Për sa i përket shëndetit, keni akoma probleme psikosomatike, do të thotë ankthi ndikon, stresi ndikon në fizikun tuaj, edhe jo vetëm, sepse ndonjëherë, shiko, kjo është letra e stresit tashëm, ose ndonjëherë le të themi arrin vuan nga depresioni tjetri dhe ka edhe tendenca të tjera dhe më të forta dhe të fshija akoma. Unë do të thosha luftoni me veten tuaj, jeni ju ata që ose ato situata është krijuar nga ju dhe jeni ju ata që mund ta zgjidhni atë situatë duke stakuar trurin. Dhe kjo gjë mund të vini në momente të caktuar, mund të zgjoheni në mëngjes, ditën e hënë dhe të thoni boll me kaq. Dhe nëse është ky skenari gjitha gjërave që përshkrova, atëherë kjo është gjëja më e mirë që mund të arrihet. Përse i përket tani ditës së martë, ditën e martë ja ku jemi, pra pse po vuajmë? Po vuajmë sepse u vuajtëm, okay, nga një person ose nga një situatë, u lënduam thellë në shpirt, por çfarë kuptuam dhe çfarë kuptoni atë ditën e hënë, sikurse u thash, jemi sakrifikuar kot. Kështu që dita e martë ju bën të kuptoni në varësi të ditës së hënë që shpëtuat. Është ajo që u thash, nuk kishte, nuk mund të bëni asnjë gjë më për atë situatë, nuk e ndryshoni dot. Thjesht duhet të ecni dhe ju me rrjedhën e gjërave dhe më në fund jeni keni shpëtuar, sa thuash, nga i person. Kështu që jeni duke marrë veten, jeni duke rikuperuar dhe edhe më mirë gjërat kanë për të ecur. Pra e kuptuat se nuk kishte çfarë të bëni më. Domethënë gjithë kjo javë ju bën ju prek më tepër në aspektin sentimental me sa po shikoj. Keni dalë nga një lidhje toksike në maksimum, u sakrifikuat për një person të caktuar, mund të jetë brenda familjes së. Mund t'i edhe në familjen tuaj, mund t'i edhe në punën, profesionin që bëni, por që në fund e kuptuat që jo vetëm nuk u vlerësuat, por që edhe më keq kanë folur për ju, edhe më keq kanë trajtuar. Kështu që e Marta dhe e Mërkura ju bëjnë të kuptoni se kaluara ka kaluar, mbase dolët ju të humbur, por që pjesërisht të humbur, për aq sa dat, sepse prej këtij në vazhdim çdo gjë mund të për çdo gjë mund të rikuperoni. Kështu që edhe nëse do të ndjeni se me ndërisht të pak do të mendoni se sa humbët, lëreni humbjen pas dhe vazhdoni përpara, sepse ka perëndia. Edhe më shumë. Duhet të kuptoni se me atë gjë që ndodhi, pra me që po flasim për humbjen, duhet të kuptoni dhe këtë gjë kuptoni shumë mirë ditën e enjte, se sa shpëtuat, do të thotë që keni shpëtuar nga një rrezik për pak. Domethënë keni qenë në një rrezik total, dashurit e mi, dhe keni shpëtuar pushime. Keni shpëtuar as vetë keni, domethënë ke kuptoni ose ta kuptoni mirë këtë ditën e mërkurë, se në çfarë rrezik të më falni të njëjtën, në çfarë rreziku e kishit vënë veten dhe se sa me fat keni qenë që keni shpëtuar nga ky person i caktuar ose nga kjo situatë, nga ky manipulim, sepse manipulim ka qenë në bija të përgjithshme. Pra le të themi dini të fituar. Dhe këtë gjë e kuptoni shumë mirë ditën e njëjtë, pra nga ky proces po dilni, ka qenë i gjatë, ka qenë goxha i gjatë. Dhe përse i përket ditës së premte, akoma e kuptoj që do keni frikë të vazhdoni përpara, për shkak të humbjeve të mëdha, jeni shko se keni pusuar goxha kesh. Një pjesë e mirë juaja, ja, por që nuk jeni gati për të vazhduar përpara punë e madhe me një kohën tuaj. Okej, sado që të jetë lloj përjetimi do e keni dhe këtë lloj ndjesie, ato situata që kaluat nuk kanë qenë të pakta, quhen trauma për këtë në vazhdim, por që duhet të kuptoni se keni shpëtuar nga një rrezik edhe më i madh, nëse do vazhdoni përsëri me këtë persona, nuk mund ta imagjinoj të ardhmën tuaj, as vazhdimsin tuaj në këtë jetë. Por që nuk jeni gati për të hedhur hapat e mëtejshëm, s'ka gjë, me një kohën tuaj, reflektoni, qetësoni, dhe kur t'jeni gati, vazhdoni për para. Dhe këtë gjë, ju asugjeroj t'a bëni ditën e premte. Pra, ditën e premte, nuk jeni të gatshëm për të vazhduar për para dhe e kuptoj, e ndjeni atë ngarkesën e një fillimi të ri, që jo gjithmonë është i bukur, jo për të gjithë, për disa cilë edhe më të përant, dhe kjo gjëvlem për ju, po që avash, dhe nuk keni pse ngarkoni edhe më shumë vetëm, bolle keni ngarkuar për një kohë kaq të gjatë. Ja, e kuptoni se sa mirë jeni më në fund, ditën e shtunë, do me të ditën e shtunë e kuptoni se e ardhmja varet nga ju, e kuptoni se me të vërtet jeni vetëm, së do mësu që jeni femra dhe keni qënë me një person toksik të varu nga substancat të ndryshme, psikopat, ose me një jetë si ta thua shumë të trazuar, po që kuptoni se vërtet vetëm po keni për t'ia dalë më mirë akoma, dhe sidomos nëse jeni nëna me fëmijë dhe keni dalë nga një marrëdhënie e tillë, ju thash mund të jetë brenda familjes, shumë mirë keni për t'ia dalë dhe vetë. Dhe ju thash, jeni sakrifikuar për një person që gjithçka që jeni sakrifikuar pse? Sepse i bie që ju keni punuar, ju keni mbajtur familjen, ai person ka qenë thjesht aty sa për të t'ju shfrytëzuar në maksimum, atëherë nga momenti që u shkëputët nga ai person dhe nga ai rrezik ku ai ju kishte futur,
Tu dini shumë të pavarura, shumë të forta, shumë të afta për ta përballuar jetën vetëm. Prej këtej në vazhdim dhe keni për qenë edhe më mirë akoma. Ju që jeni meshkuj, dhe që e keni përjetuar një situatë të tillë, e keni shumë të qartë tani se çfarë premte kërkoni në jetën tuaj prej këtej në vazhdim. Dhe ju që jeni meshkuj, akrep, shumë më të kuptoni që një femër e jetës tuaj mund të ketë qenë ose mund të jetë një shenjë e demit, për shembull. Kështu që mund të çojë situata në një dem. Mbas e keni kaluar vështirësi të caktuara, sepse unë tash që ju lidh puna me një person, po mund të jetë edhe një situatë, mund të ketë qenë frika juaj ajo e cila nuk ju ka lënë të realizoheshit dhe detyrimisht e lini pas për të vazhduar përpara, por që ka shumë gjasa që nëse jeni mashkull i shenjës së akrepit, realizimin ta keni me një femër që është shenja e demit. Janë çik të vështira këto dy shenja bashkë, por ndonjëherë edhe funksionojnë shumë mirë. Dhe për sa i përket ditës së diel, këtu tani çka të themi, ditën e diel lërini se çfarë thonë të tjerët, fjalë do ketë gjithmonë. Sidomos nëse keni prishur martesën tuaj ose s'ta thuash keni sakrifikuar veten tuaj për një person ju thashë nuk ishte i duri dhe tani njerëzit fillojnë edhe flasin po sigurisht e më the të thash mos u kapni pas tyre gjërave mos dëgjoni se çfarë të tjerët thonë fundja diet fjalët për ato gjë janë njerëzit për ato gjë janë për të folur ju shikoni drejtimin e jetës tuaj prej këtej në vazhdim mos çani kokë shumë lërini thashë themet pra lërini ato fjalët pas krave kush ka guxim le të vitua thot para syve atë vlerësoni të tjerët pastaj lërini thjesht janë thjesht fjalë dhe mos thjesht mos i lejoni që të kenë ndikim tek ju, pra mos u ndikoni nga fjalët e të tjerëve ditën e diel. Pra në vjet të përgjithshme është javë fitimi për ju kjo javë, dhe duhet ta vlerësoni në maksimum sepse prej këtej në vazhdim nuk keni për të qenë më të njëjtë, por nuk keni për të qenë më të njëjtë për mirë. Përshëndetje, përshëndetje shenja shigjetari dhe mirë se vini në parashikimet e përjavshme për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Mos harroni like, follow, share, nuk ja parashikime personale, por janë të përgjithshme, ndaj edhe vazhdoj me parashikimin e javës për ju. Doni juve që sidomos ju femrat duket se do të keni një goxha moment të bukur ditën e hënë, ku do të ndjeni se jeni të plotësuara, të realizuara, ku duket sikur çdo gjë po ecën mirë në jetën tuaj dhe jeni e pavarur, ekonomikisht e pavarur, nëse jeni në botën e biznesit, biznesi po ju ecën mirë, dhe nuk ja keni sa thua atë nevojën as kujt, asnjë personi. Ju që jeni meshkuj pastaj jeni në atë fazën ku përsëri mund ta ndjeni atë prekjen e fat, ose ta thuash ekonomiko-financiarisht po ecni mirë. Në rregull, pra është moment mundësi shpitimi dhe përfitimi për ju meshkujt, duket se ju jepet një mundësi bashkëpunimi, ndoshta me një femër që është goxha sa thua, mirë në profesionin e saj, dhe që ju jep dhe juve një dorë për të zhvilluar edhe ju ashtu sikur se duhet. Nëse në vija të përgjithshme kjo është një letër që tregon arritje. Okej, në përgjithësi për ju meshkuj gjeni personin e duhur që normalisht pse i duhet, sepse edhe ekonomiko-financiarisht është ashtu si duhet. Pra, o ju ndihmon kjo femër në financa, thjesht në një bashkëpunim nëse do jeni me të, se pastaj bëni jackpotin edhe personi i jetës tuaj duket se është edhe ekonomiko-financiarisht i pavarur dhe kjo gjë është e mirë për ju. Për ju që jeni femra pastaj, totalisht të pavarura, shumë mirë jeni edhe më mirë keni për të qënë dhe punët po ju ecin super, super mirë në regu. Përse i përket ditës së martë, këtu tani, që të themi tani këtu, gjitha bisedat që do të bëni duke se do të kenë prakticitet brenda vetes së vet. Do të thonë, e dini se për çfarë po flisni, e dini se çfarë po thoni, e dini se çfarë kërkoni, çfarë lloj bisede që do të bëni ditën e martë në lidhje me çështje sidomos ekonomiko-financiare, por dhe profesionale, kanë për t'ju ecur mirë. Dhe premtoj shumë për sa i përket të armes. Pse se do të ketë sa thua argumenta bindës dhe do të jeni shumë objektiv në ato gjëra që kërkoni. Po dhe për sa i përket jetës sentimentale, mund t'i vendosni shumë mirë pikët mbi i, nëse flisni me argumenta dhe nëse flisni sa thua me bindje të plot për ato çka kërkoni dhe ato çka kërkoni të arrini. Pra, duke qenë realist, duket se shkoni larg. Për sa i përket ditës së, kjo është dita e hënë? Jo, kjo është dita e martë, thamë? Po. Dita e martë, dita e mërkur tani, ditën e mërkur, çfarë të themi tani këtu mundësi ti keni, por nuk dini se si ti shfrytëzoni, do me thënë, duke qënë se nuk dini se si të pozicionojeni tamam, do të keni të humbje tuaja. Shkon shumë një dita nga e hëna në të martë, ditën e mërkur nuk e di përse
umbisni në, sidomos në aspektin, se tuash, sentimental, pse? Do ju bëhen ofertat caktuara, por nuk keni ju të gatshëm të pozicionoheni. Dhe kjo gjë nuk është gjë e mirë. Do me thënë, nëse nisët mirë të hënën dhe të mërkurën, të martën, të mërkurën e shikoj që jeni çik të tërhequr dhe kjo gjë nuk është gjë e mirë. Do të jeni çik me hënë ditën e mërkurë dhe nuk do ju dali për mirë. Mos e çoni dëm punën e bërë ditën e hënë dhe ditën e martë, sepse nuk jeni të gatshëm të pozicionoheni ditën e mërkurë dhe jeni çik shumë nostalgjike dhe edhe me edhe i keni gjëra çiksi se di as vetë se i keni. Okej, bëni kujdes domethënë me këtë ditën e mërkurë. Për sa i përket tani ditës së enjte, shumë mirë, ja ju gjen përsëri entuziazmi, prap shikoni me larpamsi, jeni vetë shenja e, ha? Shigjetarit, këtu tani kujdes, domethënë, pengesat më tepër ja vini juve testuaj. Dhe nëse gjërat nuk do të funksionojnë mirë ditën e enjte, fajin do e keni ju. Pse? Sepse çdo gjë është në favorin tuaj. Edhe ju do të jeni entuziast, okay, jam dakord, por kujdes, sepse ndonjëherë ai entuziazmi juaj është çik i tepruar. Okay, kështu që e shikoj që jeni plot energji, keni planet tuaja, do të keni do të jeni goxha brenda komunikimit, mundësitë që do ju ofrojnë do të jenë të mira dhe rikuperoni çik nga ajo dita e mërkur ku gjërat nuk e di, do të thotë, nuk e di pse jeni kështu apatik apo mendoni se nuk po ju ecni siç duhet, e kundërta komplet jeni ditën e enjte. Pra rikuperoni 100% ditën e enjte në çfarë do gjë që nuk ka për të shkuar mirë ditën e mërkurë. Megjithatë bëni kujdes, jo super idealizim të situatës, jo super entuziazëm, që doni me këmbë në tokë dhe çdo gjë është okay. Nëse do jepet mundësia për një fillim të ri ditën e enjte, kudo, mund ta keni këtë fillim të ri, mund ta keni për sa i përket një mundësie punësimi që ju ofrohet, mund ta keni jetën tuaj personale, mund të jetë një ëndër që realizohet përmes një lajmi që merrni, çfarëdo lloj gjëje qoftë është në favorin tuaj, por kujdes me këmbë në tokë, sikurse po ju them. Edhe ditën e enjte, ditën e premte tani, ditën e premte ju thash, tani këtu si ta thuash akoma ai fillim i ri të cilin ju po prisni, në jetën tuaj personale apo kudo që e prisni, për të cilën folëm nga fillimi i javës së këtij, mbase akoma nuk është i prekshëm. Pse? Sepse ju më tepër bazoheni tek ato çka të tjerët ju ofrojnë, ose do të thuash e prisni ndryshimin nga jashtë dhe nuk e kuptoni që gjithçka që ka lidhje me këtë fillimin e ri varet nga ju. Ju duhet të pozicionoheni, ju duhet ta ndani mendjen. Ju duhet të mbeni rrisje të caktuara edhe ju që t'i bëni gjërat të funksionojnë. Përndryshe, asgjë nuk arrihet. Pra nëse ju nuk e keni të qartë çfarë fillimi të ri doni të keni, apo si doni ta keni këtë fillim të ri, atëherë nuk mund të ndodhi. Ok, kuptojeni dhe këtë gjë. Dhe këtë gjë do ta kuptoni me se s'bën ditën e premte. Përse i përket tani ditës së, dhe mos riskoni shumë ditën e premte, ok, në rregull po ju them, ju e krijoni realitetin tuaj dhe nuk mund të prisni nga të tjerë ta bëjnë këtë gjë, por që jo të egzagjeron, jo shumë risk, sepse të dali për keq pastaj. Dhe përse i përket ditës së, shtunë për disa prej jush kjo mbase nuk është ashtu si që duhet, sepse pavarësisht mundësive që u ofrohen, mundësive të mira, ju thashë nisin që ditën e hënë, si për t'jeni, si t'jeni mesh, ku t'jeni femra, s'do mos njetën tuaj personale, e shikoni që çfarë, ka disa gabime që po i bëni, dhe do i bëni brenda kësaj jave, dhe jeni akoma të pasigur në veten tuaj, dhe kjo pasiguria juaj do i krijoj probleme në një marrëdhënie në çift. Domethënë do e ndjeni se akoma nuk keni arritur atje ku duhet. Akoma duhet bërë punë. Dhe e vërtet ashtu është. Akoma do punë, akoma nuk keni atje ku duhet. Duhet të punoni me posesivitetin tuaj. Jeni posesiv. Duhet të punoni çik me frikën dhe pasigurinë tuaj, se gjendet apo jo personi do ju trajton apo jo, apo është ky apo s'është ai. Atëre, me qetësi. Vetë e krijoni realitetin tuaj sikur se ju tash, e kuptoni të gjithë ditën e premte, por nuk po ndodh ai fillim i ri që ju kërkoni, sepse nuk, sa thuaç, dini të pozicionojeni siç duhet. Nuk keni besim tek vetja juaj dhe nuk keni besim as tek të tjerët. Dhe kjo gjë po ju krijon probleme në marrëdhëniet tuaja. Dhe përsa i përket ditës së diel, atë që nis bukur ditën e hënë mund ta çoni dëm. Domethënë, do jepet mundësia ndoshta të riktheheni me person, ndoshta një ju buzëqesh fati ollë dhe sjell personin e duhur në jetën tuaj. Frika dhe pasiguria e atyre gjërave që keni përjetuar në të kaluarën tuaj nuk ju lejon që të eci përpara ashtu siç duhet. Dhe fatkeqësisht, ashtu sikur se kjo mundësi vjen, kam frikën se ashtu të shuhet. Domethënë kjo javë ka përqenë shumë intensive, sidomos për sa i përket jetës tuaj sentimentale, pasive apo aktive, sido që të jetë, por rezultati nuk ju favorizon dhe arsyeja është ajo që u thash, nuk jeni të sigurt.
keni, nuk jeni akoma të sigurt, jeni akoma të pa maturuar juve vetë, do të thënë akoma nuk ju shikoj matur mjaftueshëm sa për të ecur në një marrëdhënie siç duhet. Nuk e di. Nuk e di, po kujdes juve me shkujt, sepse vërtet po jepet mundësia të jeni me një femër siç duhet, por që edhe nuk ju rihet rehat juve dhe mund ta çoni dëm duke e prishu për një natë vetëm, prishni gjithë të ardhmen tuaj. Ju që jeni femra, jeni akoma të pamaturuara emotivisht, më thënë akoma nuk jeni rritur sa ç'duhet për të bërë zjet e dura, ose mund të jeni shumë mirë qëndroni në jetën tuaj profesionale, por përsa i përket jetës personale, i bëni gjërat lëmsh. Më thënë, aty zgjidhni gjithmonë personat e gabuar, që ju traktojnë, ju gënjejnë, ju mashtrojnë me radhë me radhë. Përshëndetje, përshëndetje shenjë Britçapi, dhe mirë se vini në parashikimet e javës për shenjën tuaj, t'ju uroj një javë sa më të mbarë, javë të për juve për akturin, nuk e di pse. Mos harroni like, follow, share dhe mos harroni që kemi parashikime të përgjithshme dhe aspak personale dhe fillojmë të themi çfarë. Kjo javë, duruat sa duruat, po me sa duket, shpërbleheni për durimin tuaj. Do të thoni pjesë e mirë e juaja, kuptoni se jeni në atë fazën e shpërblimit, jeni në atë fazën që u lodhët, u munduat, pritët sa pritët, nuk e humbët besimin dhe për këtë gjë shpërbleheni, por një pjesë e juaja mund t'jeni duke kuptuar se akoma dhe pak ju pret, derisa të shkoni atje ku duhet. Është ditë realizimi, dita e hënë, sido që tjetë, është një ditë realizimi për gjithë ata që kanë pritur me durim që diçka të vinte në jetën e tyre, si në planin profesional, ekonomiko-financiar, ose edhe në jetën e tyre personale, duke se vjen personi i dur. Ka për të qënë një person i cili vjen pa pritur në jetën tuaj, do të ndjeni se është personi i jetës tuaj për faktin se që në fillim do ju flasi në shpirt, do të komunikoni në një mënyrë tjetër, ndryshe, do ju duket sikur e njihni një jetë të tërë, ose dhe mund të jetë një person me të cilin jeni takuar dhe më përpara, por që u ndan diku rrugët tuaj, tani vin përsëri dhe bashkohen që të keni mundësi të jeni vërtet bashkë. Pra është personi i jetës tuaj që vin për një pjesë të mirë prej jush ditën e hënë tek ju, dhe përveç kësaj çështje praktike zgjidhen pa u lodhur dhe pa u munduar edhe fare, dhe nëse keni një gjë që po e prisni për një kohë shumë të gjatë të realizohet, duket se realizohet pikë ka realizim pikërisht ditën e hënë. Ditën e martë punë e re, realitet i ri, mundësi të reja. Këtu më tepër favorizojeni ju ata të cilët ju thash, dinit të duronit, të bëni durim, dhe kjo gjë duket që ditën e hënë dhe vazhdon ditën e martë, durimi juaj shpërblet, akoma është duke u shpërblyer, dhe kjo ju ndikon, domethënë kjo prek edhe financat, edhe profesionin, profesionalisht të ndikon tek ju, të mos ju qeni sipërmarrës të lirë, duket se do keni goxha fitime e përfitime ditën e martë, dhe sidomos për sa i përket durimit që keni treguar, dedikimit që keni treguar në punën tuaj e mera, pra shpërblet ajo lodhja juaj. Përsa i përket tani ditës së mërkur, jemi akoma në ndikime plutonike, që do të thot transformim, po transformim si, pas shumë vuajtjesh. Dhe janë 13 vite vuajtjesh që mbyllen pikërisht, së statuash i mbyllni, së statuash të paktën psikologjikisht dhe mendërisht ditën e mërkur, ku e kuptonit se, e kuptonit shumë qartë se tjetë lloj realiteti ju prekete në vazhdim, keni ndryshuar totalisht dhe rënjësisht, pa kur e këtheni kokën pas dhe krahasoni se kush ishit me atë që ka jeni bërë, e kuptonit shumë mirë se sa shumë keni ndryshuar dhe sa shumë jeni transformuar, për këto gjyra vinë në favorin tuaj, do me thënë me se zbën duaj të kalonit të tila vështirësi në mënyrë që të zhvilloheshit edhe më shumë, edhe në mënyrë që të kishit të keni realizimet të tjera pastaj prej këtej e në vazhdim. Ky është momenti i lë pas të kaluarën dhe vazhdoj për para. Okay, me çfarë dollo gjeshja ajo e kaluara kishte me vete. Dhe për një pjesë tuaj mund të tregoj se akoma jeni duke u përpjekur sa thuash ti bëni gjëra të funksionojnë ndoshta në një marrëdhënie, në një bashkëpunim, një çfarë dollo gjë qoftë, por do kuptoni në fund që nëse nuk bëhen për shtatje të caktuara, ose nëse nuk bëhen ndryshime të caktuara, atëre doni apo s'doni drejt fundit do të arrini, duhet të jepet një farë fundi. Atëre, dhe ku vemi tani? Vemi tek dita e enjte. Përse i përket ditës së enjte, po them, në qoftë se i keni bërë gjërat ashtu siç duhet, dhe në qoftë se me të vërtetë keni pranuar se e keni pranuar humbjen, dhe nëse keni lënë atë periudhën transformuese, t'ju çoi pikërisht atje ku duhet t'ju çonte, këtu prej këtej në vazhdim të shpresoni për mirë dhe më mirë. Dhe kjo gjë ju ndikon kudo në jetë, do me thënë edhe në financa, dhe në jetën personale, dhe për dishmërin tuaj, dhe në frimozimin tuaj, dhe në çfarëdo gjë që quhet
aritje dhe lumturi, pra shtetra e lumturis për mua, shtetra e aritje, për shtetra e famës, shumë prej jush që jeni do më botën e arti dhe mund të shikoni veten shumë lartë, që jeni në botën e arkitekturës, ju tash, jeni si përmarin e lirë, që jeni në botën e artizanes, më dhe në artizanales, do të shikoni me të vërtet goxha aritje të mëdha, që jeni në botën e, kështë në ndritën e projektorëve, keni për të pasur sukses goxha të madh, por edhe në jetën tuaj familjare apo personale, keni për të pasur dhe aty goxha aritje të mëdha. Kështu pra, shumë mirë. Ju që po vuani akoma për një shtatzani apo për të rritur familjen tuaj apo keni pasur probleme familjare duket se këto kalojnë dhe arrini të jeni mirë shumë mirë prej këtij në vazhdim. Ju që kërkoni një bebe, një fëmijë tani e arrini këtë gjë dhe në vjet të përgjithshme ju që jeni vetëm duket se arrini të gjeni ju pastaj ju prek që ditën e hënë në fakt, por që arrini më në fund të keni personin e duhur në jetën tuaj. Dhe kjo gjë duket qartë që në këtë linjë të bukur gjëra ditën e enjte dhe ditën e premte, akoma se ta thuash, shikoni ju prek kudo në prakticitet, duket se keni ditur të duroni, duket se gjërat e keni marrë hapa sapi, duket se nuk keni dorëzuar në momentet e vështira dhe përfitë gjithë të shpërblemi. Gjithë kjo javë, ju sjell shpërblime, pra keni luftuar shumë, keni punuar shumë fort, Saturni në Blicjape, shikoni shumë mirë, domethënë tregon punë të palodhur, tregon vendosmëri, tregon disiplinë. Atëherë, duke qenë se të gjitha këto gjëra i keni pas dhe i keni, shumë mirë keni për të ecur dhe shumë mirë keni për të parë fitimet, sidomos në përsa i përket punës dhe ekonomisë dhe financave, por kjo gjë nuk përjashton edhe jetën tuaj sentimentale. Qysh do të thotë atë çka e nisi do e përfundoni dhe fal kësaj gjëje, fal durimit, gjithashtu disiplinës dhe përkushtimit, keni për të pasur dhe arritje shumë të mira dhe këtë gjë e kuptoni ditën e premte pra. Pra gjithë java e tillë është me suksese ju vjen dhe dita e shtunë nuk ka rëndësi se kush ju trajtoi, nuk ka rëndësi se kush përfitoj nga ju, nuk ka rëndësi se sa kaluat apo sa vuajt për shkak të këtyre tradhtive dhe goditjeve pas shpine, akoma në të tillë fazë jeni, sepse me sa duket ju lidh puna ngushtë me persona të tillë, por rëndësi ka që nuk ju prek më. Domethënë nuk ju intereson më që kthehen në vazhdim se çan ndodhi, çu ndodhi, si ndodhi. Është totalisht e pa, se thuash, pa asnjë ndikimi më tek ju. Fundja do arrin në konkluzion se shumë mirë bëri ai që bëri që u sol në mënyrë të tillë. Pse? Sepse ju hapi sy për të kuptuar se sa bleni, se mund të arrini çdo gjë vetëm dhe s'keni nevojë për ndihmën e askujt, për mbështetjen e askujt. Pra ju bëri nder në fund të fundit do arrini të kuptoni se ju bëri nder dikush që ju, domethënë ju sol në mënyrë të tillë. Sepse edhe më tepër ju bëri të kuptoni, se kush jeni ju dhe çfarë vlera shkeni. Dhe përse i përket ditës së diel, e krijoni realitetin si të doni ju. Pra, ashtu sikur se kërkoni, ashtu mund të vi dhe të realizohet, këtu i keni të gjithë elementët, do me thënë, qëfar do të thotë? Kjo është manifestimi, pikë së pari e manifestoj, diçka, e kam ide në mundjen time, ose të thuash e kërkoj, e tërheq, në regull, po që është procesi mendor kjo. Pastaj, qëfar bëj, pastaj e ndjej, duhet të ndjej në shpirt, okej, që ta realizoj, por mundësit janë të pa fundme, dhe çdo gjë varet nga juve vetë, çdo gjë është e arritshme, çdo gjë është e realizueshme dhe për një pjesë tuajën do të jetë e realizueshme. Ta shikoni konkretisht të realizuar në jetën tuaj, ditën e diel, pse? Sepse si ta thuash e keni kuptuar që jeni ju ata të cilët e përcaktoni të ardhmen tuaj. Është letra e Merkurit, ju thash Merkuri nuk është tjetër vetë se procesi mendor të menduar, por edhe i manifestimit të gjërave, ashtu sikur se ju i kërkoni. Po, sa gjitha përfaqësona e Merkurit, ne i bijem shumë si përfaqësor, me thënë të drejtën, kurime dhe analizojmë, dhe me gjithatë, arrim të kuptoni se, dita e diel favorizon shumë komunikimin një, favorizon shumë realitetin, dhe me thënë dëshirën dhe realitetin, ëndra që bëhen realitet, favorizon shumë tregtin, ju që merin me tregti, turizmin, një udhëtim, që ose do një të aboni, favorizon shumë ditën e diel të shkoni dhe vini, ose thjesht të organizon një udhëtim, kudo që ju doni të shkoni, por që është ajo letër që pikërisht përfaqëson atë që po them. Ëndra bëhet realitet dhe kjo gjë varet vetëm nga ju. Ashtu sikur se keni kërkuar, ashtu edhe po ndodh. Mbase ka qenë një proces i gjatë, i vështirë, me mundime, stërmundime, lodhje, por avash kuptoni se ja dolet. Shumë bukur. Përshëndetje shenje ujori dhe mirë se vini në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Mos harroni like, follow, share, mos harroni që janë të përgjithshme parashikimet dhe
O sa mirë dhe o sa bukur, tani nuk mund të them që 100% keni shpëtuar nga ndikimi i dikujt, do të thonë duket shumë qartë që deri më dje dikush ka ushtruar një goxha fuqi manipuluese mbi ju. Keni qenë një marrëdhënie totalisht toksike, me një person totalisht toksik që ju ka bërë gjithmonë trurin çorç, ndaj të cilit keni pasur të rreqe shumë të madhe fizike, që është e vërteta, ose mbase keni qenë ju ata të cilët fizikisht keni qenë të dobër ose e ndjerë të dobët. E njëta gjë është kundrejt një personi të caktuar ose një situatë të caktuar, përveç kësaj vjen re edhe sa thuash imoralitet deri diku. Domethënë, nëse keni qenë brenda situatave të tilla, shkëputeni dhe shpëtoni ditën e hënë, domethënë jeni akoma në proces shërimi nga situata të tilla. Sigurisht që ka për të ecur mirë, akoma ama nuk mund të jeni 100% në sa thuash potencialin tuaj maksimal të shpëtimit nga situata të tilla. Unë do të thosha që po rikuperoni, okay? Dhe po rikuperoni mirë. Dhe edhe diçka tjetër, nëse diçka ju ishte bërë, nëse dikush kishte tentuar që me anë të një magjie, me anë të një çfarëdo llojje qofse, tani këto gjëra janë të drejtën. Ishte munduar ti bonte keq, nuk është më ose ju ka bërë keq në një të kaluar, nuk është më kjo gjë funksionale tek ju, domethënë po i kalon efekti, avash avash domethënë po dilni nga negativiteti maksimal i jetës tuaj, qoftë mendor, manipulim mendor, qoftë manipulim që një person e ka ushtruar kundrejt jush, qoftë një tërheqje e madhe fizike që ju ka çuar në imoralitet, qoftë çfarëdo lloj gjë qoftë, ose një drog, ose një alkool, ose një bigjozë, çfarëdo lloj gjë, ose një tërheqje e madhe ndaj një femre të caktuar, nuk e di, një mashkulli të caktuar, që mbasi ju ka çuar edhe në deri në prag të prishjes së martesës apo të një lidhje tjetër serioze, duket që po kalon, po ikën kjo ndikimi kësaj gjëje. Po dhe frika pasiguria që mbase ndoshta e keni juve dhe buron nga vetmendja juaj, duket se nuk është më aty. Dhe ja ku jeni më në fund, domethënë po fuqizoheni, po forcoheni, po maturoheni, po ju kthehet përsëri ajo, po ktheni në origjinën tuaj, si ta thuash, dhe apo bëheni pishmend për gjithçka që keni bërë, apo si jeni sjell, apo si e keni parë veten ndaj situatave të tilla, po sigurisht që po, por që gjithnjë më tepër do jeni duke rikuperuar. Nëse jeni meshkuj, ky rikuperim është fal një teme që ju qëndron shumë afër dhe ju sjell me këmbë në tokë dashuria e saj, pastërtia e saj dhe çfarëdo gjë tjetër, duket se ju kthen nga theri në parajsë përsëri. Ju që jeni femra, rizbuloni edhe njëherë ato vlerat tuaja dhe ktheni në origjinë, sikur se thash, domethënë arrini të ktheni në origjinë dhe është edhe momenti ku nëse për shembull ju thash një marrëdhënie keni vënë rrezik për shkak të një ndërhyrje, një pale të tretë, i kuptoni më në fund blerat e kësaj marrëdhënie që keni dhe riktheheni. Prandaj po them që riktheheni në origjinë sido që të jetë. Nëse është moment i bukur, domethënë realizimi dhe kuptimi se nuk ja vlen ta humbisni veten për gjëra të tilla, domethënë. Keni prekur goxha fundin, keni ardhur në skuadrat më të errta të personalitetit tuaj, por shqyrë Zotit po ja dini përsëri të gjeni veten. Por sa i përket tani ditës së mërkur, shiko, akoma thash jeni duke ja dal. Mos e vini vetëm përsëri në rrezik. Domethënë shikoj që me shumë vrullë keni marrë përsëri situatën, okay, po ktheheni ja bash avash, por me qetësi. Me qetësi për mos të bërë edhe më tepër gabime. Tani ju që jeni femra dhe jeni djegur një herë, kujdes nga një mashkull që ka po pak a shumë dita tipare me atë mashkull që keni lënë pas. Bëni kujdes. Pra nëse keni dal nga një marrëdhënie e tillë toksike, sikur se po them, nuk është ky momenti për t'i dhënë mundësi një personi tjetër shumë herët. Dhe ka shumë mundësi që t'jeni duke bërë përsëri të njëjtin gabim. Ju që jeni meshkuj, bëni kujdes se kë flirtoni, çu flirtoni, si kërkoni gjërat. Okej, okay, pse? Mund t'jeni duke gabuar edhe ju përsëri. Në rregull, kujdes se si i bëni gjërat. Kujdes, sepse e shikoj që po rikuperoni, po akoma jo 100%. Akoma jeni tendenca për të bërë gabime të caktuara ose për të kthyer në po të njëjtat gabime, si ta themi. Për sa i përket tani ditës së të enjte, këtu kur them unë, domethënë ju i kërkoni gjërat i bëni shpejt e shpejt. Nëse sido që t'ia dita e enjte favorizon udhëtime, favorizon lëvizje në vija të përgjithshme, favorizon një jetë reja, ok, në rregull, favorizon një fillim të ri, por po ju them, mundoni që këtë gjë ta bëni avash avash. Domethënë akoma nuk e keni marrë vetë 100%, nuk jeni shëruar 100%, e shikoj që çdo gjë doni ta ndryshoni sa hapen mbyll syt, me qetësi avash avash mos u nxitoni. Ok, kujtoni se ku ishit dhe ku jeni aktualisht. Por, për çështje praktike, po, favorizojeni për një udhëtim të gjatë, mund t'ju lidhi puna me persona që vinë nga jashtë ose ndodhen jashtë, mund të zgjidhni shumë një çështje pune me persona që
nuk jam këtu, po ndodhen diku jashtë, sikur se tash ose vin nga një udhëtim. Është moment i bukur për të zgjeruar për të zgjeruar biznesin tuaj ose për të investuar diku, por që se po ju them, me qetësi dhe avash avash, domethënë këtë gjë. Mos u nxitoni edhe aq shumë. Sido që jetë lajmet që merrni janë favorizuese dhe po favorizoni dhe ju që doni po nisni studimet tani. Domethënë, po dini nga një jetë ose lejuat një person t'ju bënte çor, por që duket ktheheni përsëri me në shina, e kupton? Dhe është e bukur kjo dita e 8-të sepse jep mundësinë të riktheheni atje ku duhet. Ju favorizon shumë për ju thash çështje biznesi, nëse doni të investoni në çështje pune, nëse doni të bashkëpunoni me persona që ndodhen jashtë dhe ju zhvillojnë, për çështje studimesh favorizoni gjithashtu sikur se tash dhe po për një udhëtim ose për çështje pune ose çështje qefi, përsëri edhe kjo gjë ju favorizon për të marrë çik veten, domethënë shumë prej jush mund të jeni ose ju gjen kjo dita ende në udhëtime ose e ndani mendje për të udhëtuar diku. Dhe përse i përket ditës së premte, e pranuat që gabuat, jeni gati të ktheheni një faqe të re, domethënë në momentin që pranon humbjen, normalisht ka qështë. Kaq mjafton sa për të vazhduar përpara. Dhe kjo është pikërisht dita juaj ku e pranoni humbjen tuaj, e pranuat që ja futut kot, edhe prej këtej në vazhdim thjesht, domethënë jeni gati për një fillim të ri. Dita e. Ja, shikoni sa bukur dita e shtunë, ditën e shtunë, nëse jeni të martuar dhe bët gabime jashtë martesore, ktheheni në familjen tuaj dhe jeni shumë të lumtur. Në qoftë se nuk jeni, sa thuash, të martuar, shumë mirë, mund të thjesht kaloni çaste të bukura brenda familjes tuaj ekzistuese, jo që jeni akoma mamën me babin. Domethënë, duket se nëse keni pas probleme të caktuara, duket se i zini dhe përsëri jeni një familje, ose sa thua shikoni që jeta juaj lulëzon në vija të përgjithshme, domethënë jeni të lumtur për ato çka jeta ju ofron prej këtej në vazhdim, por që po është momenti i ribashkimeve, është momenti i rikthimeve, më tepër për ata që janë në një familje, kanë gabuar tash në lidhje jashtë martesore, ose ata që kanë qenë në një lidhje ekzistuese të rëndësishme, një bashkëtesë kanë gabuar dhe normalisht kthehen përsëri në origjin, sikur se tash stabiliteti prej këtej në vazhdim është i garantuar. Dhe përse i përket ditës së diel, do të thënë mundoni të kuptoni se duhet të arrijet një farë kompromisi, ajo që ka ndodhi ndodhi, nuk ka se të kthehet më, nuk duhet të ketë më debate, nuk duhet të jeni më të nxituar, nuk duhet të çoni më gjërat në ekstrem, okay? Do të thënë mundoni sido që të jetë të ruani ato që keni prej këtej në vazhdim, mos u ktheni më kur pas të kaluarën, mos hapni më çështje ose debate në lidhje me të kaluarën dhe çdo gjë pasaj është më se, okay. Mundoni të arrini një farë bashkëpunim dhe një farë, sa thuash, kompromisi në çift, sepse normalisht nuk ka si të jetë ndryshe. Mirë se vini parashikimet e javës për shenjën tuaj, shenjën bukur e peshqve dhe e vuajtur, çift to kote e fundit, po për fajin tuaj, për fajin të kokës tuaj po vuani, ta dini. Mos harroni like, follow, share dhe gjithsesi mos harroni që parashikimet janë të përgjithshme, në vija të përgjithshme po flasim, do i marr si janë. Kështu që Dita e hën, akoma po ndjeni padrejtësit mbi supet tuaja, padrejtësit të çfarë? Padrejtësit të një çështje ligjore, gjyqësore, administrative pikë së pari, padrejtësit të një bashkëpunimi, do të thënë që i besuat shumë një personi, por që, si ta thuash, përfitoi nga ju dhe nuk eci ky bashkëpunim. E njëta gjë vlen edhe përsa i përket padrejtësive që i përjetuat në çift, pse jo? Tani këtu ndajeni në dy pjesë. Jeni ju ata të cilët me të vërtetë vuajtë një padrejtësi të tillë dhe statuatu ndjen të pavlerësuar, ende ndjen të pavlerësuar, të paritur atje ku duhet, nuk e keni ekuilibrin e durr në jetën tuaj për shkak të tjerëve, po jeni dhe ju ata që i keni shkaktuar vetë këtë lloj problematikash. Okej, kështu që mbajeni mend. Padrejtësia është pjesë e jetës tuaj, dhe mungesa e ekuilibrit, por që për një pjesë tuaj janë është shkaktuar nga persona që i keni pas në jetën tuaj dhe i keni toleruar të janë në pjesën tuaj, i keni toleruar vetëm me sjelljet të tilla, dhe jeni dhe ju ata që i keni shkaktuar këto lloj gjërash. Përse i përket tani ditës së marr, do thosha me qetësi, mundoni të jeni praktik, të vazhdoni përpara, çfarë ndodhi ndodhi, nuk keni mos i ta ndryshoni, domethënë, po keni kaluar dhe situata të tilla, por tani duhet të fokusoheni tek e tashmja dhe çfarë mund të arrihet prej këtej në vazhdim. Pra fokuson tek puna juaj, tek përditshmëria juaj, tek ato gjëra që duhet të arrijen, mundoni që ato që nisni t'i çoni deri në fund dhe besomuni nëse do të jeni të disiplinuar, të përkushtuar ndaj punës tuaj dhe gjërat që kërkojnë të arrini pavarësisht se kush është munduar t'ju pengojë në ambientin e punës,
po, dhe në jetën tuaj personale, ju sido që të jetë sukses, keni për të pasur. Do me thënë, thjesht ulni kokën punoni dhe çdo gjë ka për të shkuar më së miri. Dhe këtë gjë keni për ta kuptuar shumë mirë ditën e mërkurë. Do me thënë, ju që jeni femra, duket se ja dilni shumë mirë, pavarësisht problematikave të saktuara, personave që deshën t'ju ulnin të kokën ose të tatuash të përfitoni nga ju, ju keni për të pasë gogja sukses falë këmgulljes dhe përkushtimit tuaj, do shikoni dhe gogja përmirësim në ekonomi dhe financa gjatë saj periude, por edhe në qoftë se nuk u realizua që shduhet në jetën tuaj personale, këtu pre këti momenti e në vazhdim, do jepet mundësia të keni atë realizimin tuaj edhe ju, do më tëmë personal, profesional, por edhe nëse kërkoni një pasardh se një fëmijë ta keni tani, duket se edhe për këtë gjë favorizoheni. Pra dita e mërkurë ju tregon një tjetër lloj realiteti dhe se është më së i kapshëm dhe i prekshëm. Prej këtë e në vazhdim. Zakonisht kjo letër e ka realizimin pas 2 vitesh e gjysmë 3. Kështu që gjithçka nis tani si proces, por ju që akoma nuk keni realizuar në jetën tuaj, por flasim si femra, i bie që këtë realizim e arrini totalisht, plotësisht, të martuara me fëmijë, të arrira në profesionin tuaj, të keni famën e dur, të jeni të pavarur ekonomiko-financiarisht, pra çka kërkon secila prej jush, prej tani e në vazhdim, domethënë, për atyre të asaj periude për të cilën ju ju fola, por që po në vijat të përgjithshme e arrini harmonizimin dhe po favorizojeni shumë ju femrat që jeni në botën e artit, të artit dhe të shërbimit ndaj femrave të tjera ose të estetikës. Okej, do të thënë ju që jeni brenda estetikës, artit dhe shërbimit të femrës në vijat të përgjithshme punoni me femrat do keni shumë sukses. Ju që jeni meshkuj duket se jepet mundësia pavarësisht humbjeve që keni pas më përpara, ta gjeni femrën në jetës tuaj, pikërisht ditën e mërkurë, ose të kuptoni që ajo gjithmonë ka qenë aty prezente për ju, pavarësisht se ju keni luftuar lart e poshtë me femra të tjera dhe ja keni nxirë jetën. Atëherë përse i përket ditës së enjte, ditën e enjte këtu çfarë do them tani? Nuk është momenti më për të bërë pishmë për ato gjëra që nuk nuk shfrytëzuat si mundësi kur ju ofruan, tani mundohi të kapni këto mundësitë e reja që keni para jush, dhe sidomos përse i përket jetës tuaj sentimentale, po flas, domethënë, lërini ato marrëdhënie të cilat nuk funksionuan, më tash ditën e mërkurë, juve që jeni meshkuj sidomos, por dhe ju që jeni femra, keni mundësi të realizoheni shumë mirë, ose të keni atë hapin e parë drejt realizimit tuaj. Dhe prandaj po i them, lërini çka nuk funksionoi dhe fokusoni tani tek ato çka mund të funksionojnë, dhe të mund të jeni të lumtur dhe të realizuar prej këtë në vazhdim. Pra është letër, është ditë entuziazmi, është ditë reflektimi, është ditë që kuptoni që e keni mundësin akoma, jo çdo gjë ka humbur, por thjesht ideja është vazhdoni përpara me ato çka keni dhe çfarë mundësish ju ofrojnë prej këtë në vazhdim, pa marr parasysh humbjet e së kaluar, s'u kam fjalën. Dita e premte tani, sa bukur, ja, pra me personin e ardhshëm që vjen jetën tuaj, duket se arrin të krijoni një familje, ose në qoftë se keni pas probleme në familjen tuaj, rikuperoni. Në qoftë se keni qenë pa fëmijë për një kohë shumë të gjatë dhe kjo i ka krijuar problemet në jetën tuaj sentimentale, duket se kjo gjarje për ekonominë, financat, punën që bën secili prej jush, cilësinë e jetesës, të mirëqenies së merat dhe merat, të gjithë rikuperoni. Pra, kjo dita e premte është ditë rikuperimi, por që do zgjasë shumë gjatë në jetën tuaj, tregon çfarë që ajo çka ka kaluar, pra është ajo letër pikërisht që sheshon të kaluarën, jep jetë të së tashmes dhe formulon të ardhmen dhe gjithçka është brenda lumturisë dhe arritjes. Okej, domethënë arrin të kuptoni se çdo gjë është e mundur dhe çdo gjë ka për tu arritur dhe se ajo çka ishte të kaluar nuk do përsëritet më, e tashmja rikuperon, rigjenerohet dhe rregullohet si doni ju dhe e ardhmja është lumturi totale, domethënë, sipas asaj letre. Dhe përsa i përket ditës së shtunë, e kuptoni që ja vlejtën gjitha ato mundimet tuaja, gjithçka që ndodhi brenda këtyre 13 viteve ose këtij një viti të fundit, se varet se ku në çfarë faze jeni secili prej jush, ka nga ata prej jush që 13 vite të jetës së tyre i kanë pas tranzicion, ndryshime, humbje, fitime e me ike ardhje, por që gjitha këto ja vlejtën duke parë rezultatin që keni aktualisht në jetën tuaj, dhe po të njëjtën gjë kuptoni edhe ju që këta 13 muajt e fundit keni kaluar tranzicion të papar, por që me arritje të mëdha dhe që ja vlejti më në fund vuajtja para fitimit. Dhe për sa i përket të për sa i përket ditës së diel, është pikërisht ajo që thamë. Kthejmë një faqe të re, kuptojmë se çfarë nuk ndodhi, kishte një arsye pse nuk ndodhi dhe nuk funksionoi dhe nuk u realizua, dhe mbledhim forcat dhe ecim përpara se e ardhmja premton shumë herë më shumë se sa ajo çka normalisht
nuk është më. Kështu që po, me bindje të plot, me mundje të kthjellët dhe me dëshirë të madhe për të vazhduar përpara, ktheni një faqe të re në jetën tuaj dhe bravo ju qoftë. Dhe suksese do të thosha.